është larguar që prej 15 vitesh nga jeta aktive politike, por vitet dhe ngjarjet e kanë ndryshuar fare pak rutinën e tij. Tani që ka hyrë në vitin e 81 të jetës, ish lideri i fundit komunist i Shqipërisë dhe ish presidenti i parë zgjedhur nga një parlament pluralist, vijon të jetojë ende sipas po atij ritmi, padyshim tashmë të reduktuar ndjeshëm. Ramiz Alia, një nga personazhet kyç të historisë së Shqipërisë që nga viti 1942 deri më 1992 jetoni vetëm në një apartament komod në Tiranën e Re, fare pranë stadiumit Dinamo. 80 vitet që ka lënë pas kanë qenë të jetë ngarkuar, por tashmë ai beson se ka pasur një jetë komplekse, jo për t'u harruar, por padyshim as për t'u lakmuar. Një jetë intensive politike, profesioni i vetëm që e njeh dhe në të cilin hyri rastësisht në pranverën e vitit 1943 për të dalë zyrtarisht në vitin 1992, por praktikisht duke qenë ende i vetmi angazhim real i tij. Skeda e tij mund të thjeshtohet ndjeshëm tashmë. Ka lindur në Shkodër në vitin 1925, është transferuar shpejt së bashku me familjen në Tiranë. Ka qenë militant i grupeve komuniste që herët dhe në vitin 1943 doli në ilegalitet. Mori pjesë në luftë si drejtues i lartë i formacioneve partizane dhe në vitin 1944, në moshën 19 vjeçare, mbante gradën e kolonelit dhe ishte komisar batalioni. Pas lufte nuk u largua më nga politika. Ishte antar i Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Shqipërisë dhe për një kohë ministër i arsimit. Në fillim të viteve 60, hyri në byron politike dhe u bë sekretar i Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë. Punoi për shumë vite me Enver Hoxhën duke mbuluar problemet e politikës së jashtme dhe ato të kulturës. I mbijetoi gjithë spastrimeve të brendshme në parti dhe në dhjetor të vitit 1981, pas vetvrasjes së Mehmet Sheut, u etiketua si pasardhës i Enver Hoxhës. U bë president i vendit më 1981 dhe u ngjit në krye të Partisë së Punës së Shqipërisë në prill 1985. Historia do të ketë versionin e saj të viteve kur ai drejtoi Shqipërinë sipas modelit të mirë të vazhdimësisë. Emri i tij mund të kishte mbetur në një këndë saj, sikur të mos kishte qenë periudha e ndezur e viteve 1990-92. 15 vjet më pas, duket se ai ka arritur së paku diçka. Ndaloi një version të mundshëm të konfliktit civil në vend, arriti të bëjë zgjedhje të lira dhe të dorëzojë pushtetin tek fituesit e rinj, Partia Demokratike, në pa ato mënyrë që dorëzohet kudo në perëndim. Tani, i tërhequr nga politika aktive prej afro 13 vitesh, ai po sistemon me durim kujtimet e tij. Kujtimet e një jete aktive me gjithë problematikën, triumfalizmin apo tragjizmin e saj. Të një jete që fillon kur ai ishte pothuajse 14 vjeçar, që përfshin brenda saj që nga kujtimet për vitet e fundit të mbretit Zog, angazhimin në lëvizjen komuniste, takimet me personazhet kyç të historisë së Shqipërisë apo personalitete botërore, të tillë që tashmë i takojnë fondit të artë të historisë botërore. Për herë të parë pranon të rrëfejë gjithë jetën e tij. Nga largësia e 81 viteve, ajo nuk është as pak e lehtë. Ngjarjet, vitet, njerëzit e komplikojnë edhe më shumë. Transformimet politike po ashtu, por ai ka pranuar të rrëfejë, duke besuar në kujtesën e fortë dhe në premtimin për të qenë i sinqertë. Zotëria, cila është familja juaj? Ku keni lindur dhe ku jeni rritur në vitet e para? Do se të ndryshe, cilën konsideroni ju vendlindjen tuaj? Vendlindja ime është Shkodra. Ndaç nga nana, ndaç nga baba, den baba den kanë qenë Shkodran. Edhe unë vetë kam lindur në Shkodër, kam qëndruar në Shkodër deri në moshën 8 vjeç, kam bërë aty vetëm 2 klasë të shkollës fillore. Pastaj prej andej kemi ardhur në Tiranë. Duke marrë parasysh se gjendja ekonomike e familjes ka qenë pak e shtrënguar dhe familje u detyrua të vijë këtu. Shkodra për mua ka mbetur gjithmonë e dashur. Të them të drejtën, në të gjitha kohët kam pas një mall për atë qytet.
më ka pëlqyer dhe më pëlqen vazhdimisht. Si qytet, veçanërisht si njerëz. Si njerëz të dashur, si njerëz me kulturë, si njerëz aktiv në çdo gjë. Përpara viteve 90, nga kohë në kohë shkoja në Shkodër. Shkoja sidomos të dielave për të kaluar kohën ato weekendin, siç thuhet tani. Po pas viteve 90. Do të vidhe aty. Flas përpara ato vite se kam atë mall të qytetit. Por kam qenë edhe pas viteve 90. Konkretisht në vitin 2003, isha me disa shok, të them të drejtën se duhet ta kujtoj. Përse? Sepse më ka lënë një përshtypje shumë, shumë të keqe. Si qytet i rrenuar, nuk e di, do më thëj, lënë pas dore, pa, për para zinë të jeta, fabrikat, njerëzit punonin e tjerë, tani kupton, nuk më duka shumë. Ndoshta është edhe me siguri kupton influencon ai malli dhe ai konceptimi i parë i qytetit tim, kupton. Që nuk doja ta shikoja kështu. Rikthimi asnjëherë nuk është aq mbreslënë sa ka qenë fëmijëria për shembull. Fëmijëria, padyshim, padyshim. Sidoqoftë, të kthehem ke Tirana tani. Sepse shkollën e lam, erdhëm në Tiranë. Këtu kam mbaruar shkollën fillore në shkollën e kuqe. Dhe më pas... Ku e kam mbaruar dhe unë? Ke mbaruar dhe ti, shumë bukur. Ka qenë një shkollë shumë e bukur, shumë e mirë. Tani e kam parë, është rindërtuar e tëra. Dhe në të njëjtën kohë kam mbaruar gjimnazin e Tiranës. Gjimnazi në atë kohë ka qenë ku është sot banka, Karshi Bankës. Sot atje më duke të që është ndërtuar një palatë i madhë atje. Nuk është më gjimnazi me një fjalë. Kishte 8 klasë në atë kohë, të gjithë në një ndërtesë. Më vonë, në kohën e Italisë, gjimnazi u transferuar atje ku është tani Fakulteti i Shkencave të Natyrës në Bulevard. Jeta në gjimnaz ka kujtimet e veta, përgjithsisht jeta e rinisë. Ishim të ri, të gëzuar. Unë kam qenë merëshë me sport, jam marrë me sport tërë kohën. Me çfarë sporti? Jam marrë me të gjitha, me volejboll, me basketboll, me futboll. Dhe pastaj, më vonë, pas shirimit, jam marrë me tenis, ping-pong, bile deri vonë me ping-pong jam marrë. Kështu që sporti për mua ka qenë një fushë, ku kishim shoqëri shumë. Dua të them, në gjimnaz kishim mjaft shok të mirë, si që për shemë kam patur shok Manush Alimanin, Siri Kodrën, Zekia Gollin, e mjaft të tjerë. Naturisht, kujdesi i parë ka qenë mësimi. Keni qenë dhënës i mirë, apo? Unë kam qenë dhënës i mirë, që të mos them shumë i mirë. Në veçanti, kam qenë i fort në matematikë, në fizikën, kimi. Bile, ëndra ime ka qenë të bëhesha inxhinier. Që s'u realizua asnjëherë? Që s'u realizua. Pas çirimit, i vajta Nako Spiru. Naku ishte prezident i Rinis, unë isha në sekretariatin e Rinis në atë kohë, por njëkohësisht edhe kryetari i Komisionit Planit Shtetit. Dhe i thash, kur filluan të dërgojnë student për në bashkimin sovjetik, dua të shkoj edhe unë, të mësoj për inxhinier. Ai më tha, ç'thua më? Ne kemi punëra shumë, tash Rinia duhet jetë në ballë të rindërtimit të vendit. Janë shkatërruar të gjitha urat, janë shkatërruar të tëra shtëpit. Rinia duhet jetë në luftë tani për rindërtimin e vendit. Prandaj, rrjetje se s'ke kohë. Kështu që ëndra ime mori fund. Shkova në shkollë pastaj, më vonë, po jo për inxhinieri. Shkova për shkencat politike. Edhe futa me i fjalë një rrugë tjetër. Po nuk jam pishman edhe për atje.
Kur ka filluar angazhimi juaj politik? Rreth ç' moshe dhe si? Tani, desha të them një gjë që në kohën kur ne ishim në gjimnazë, që në atë kohë, naturisht, kishim filluar pak a shumë të merreshim me politikë, por gjithmonë, po e them në thonjza, të merreshim. Nuk kishim në një aktivitet politikë. Por vetë jeta, asaj kohë, e kuptëm të bënte që ti interesoheshe për politikë. Për shembull, në atë kohë, në plan ndërkombëtar ishte lufta e Spanjës. Do më thënë, kur antifashistë nga të tërë bota shkonin në Spanjë për të luftu fashizmin. Kjo pati jehon edhe tek ne në Shqipëri, sepse disa shqiptarë kishin shkuar atje. Dhe naturisht, këtu kishin njerëzit e tyre. Unë kisha një shok, për shembull, shok të ngushtimin, që kishte një nga njerëzit e vetë në Spanjë. Dhe vazhdimisht për ditë me fliste. Në Spanjë kështu, internacionalet, dhe dashur pa dashur u bëra simpatizanti internacionalve, do më thënë një këtyre luftëtarve antifashist. Ose, në kohën e Zogut, ishin ato kryengritja e Fierit, kryengritja e Delvinës, e tjera, të cilat detyrimisht të bënin që të merreshe, të merreja anë, si të thuash, edhe një kohës ishte një fje jetën e vendit, në këte kuptim. Por, naturisht, thashku, nuk ishte një politikë aktive. Kjo gjë filloi veçanërisht pas pushtimit. Megjithatë, përpara se të shkojmë te pushtimi, si shpjegohet që një pjesë e madhe e rinisë kohës filloi të simpatizonte Lëvizjen Komuniste, megjithse ishte shumë embrionale, shumë e pa ende jo aktive. Pikërisht kam përshtypjen unë, domethënë ai zhvillim përpara që fola, edhe gjendja ekonomike e vendit. Për shembull, do të them një gjë, kupton. Majmend. Po. Isha Do më thënë, sa isha 9 vjeç, 10 vjeç, dëgjoja në shtëpi babajn, ose vllajn tim, që i thoshte nana, e more rrogën, s'ka buxheti. Kam dëgju fjallën, s'ka buxheti. Do më thënë, qeveria nuk pagun të rrogët. Në fakt, buxheti këti vëndi ka ngelur problematik. Ska dhe sot. Vazhdimisht gjatë 94 viteve të ekzistencës ti. Sot kam përshypi që kam më te për nga çduhet. Edhe kalojnë edhe në vendet tjera. Por mos të hymë në këte temë. Qeshtja e kisha fjallën këtu që në atë kohë pra ishte edhe vetë situata e brëndshme, e cile i shtyën të njerëzit për të menduar. Filon të qarkullon të në i farë literaturë. Naturisht, në atë kohë, le lezonim, për shemë, librin Nena, që ishte i Maksim Gorkit, dhe vetë veti u kupton të qonte drejt këtyre, drejt bashkimit sovjetik, njohjes ti, nuk njihnim gjë. Po. Nga komunizmi, së dinim fare, marksizmi, se njihnim hiq, në kuptimin fare. Më kujtohet, kur ishim në gjimnaz, dhe bënim filozofinë në klasën e tretë të gjimnazit. Dhe profesori filliste edhe për filozofët e ndryshme të tjerë. Foli edhe për Marksin, kupton? Jo se kishe dëgjuar. Dëgjuar ashtu dhe kishim lexuar vetëm që feja është opium për popujt. Ka thënë Marksi. Kaq, më tepër hiç, kupton? Do më thënë, marxizmin nuk e njini. Edhe bile do të thoja këte që nuk e njini mas në kohën e luftës, flasë në kuptimin filozofik të fjallës. Që njini t'ju? Neve njifnim bashkimin sovjetik. Dhe imaginonim, aqë sa kishim dëgjuar, kupton, një vend ku ka drejtësi shoqërore, ku nuk ka shfrytëzim, ku të varfrit, kupton, jetojnë, punojnë, vendi hecën për para, lullëzon, s'ka shtypje, etjere, etjere, ka drejtësi shoqërore. Do më thënë, krijohesh kjo imazh për bashkimin sovjetik. Që bëjtë një pyetje me që jemi këtu, kur më pas ju e vizituat bashkimin sovjetik, a përputhej realiteti atje me atë ide që ju kishit nga Shqipëria në moshën e rinisë tuaj? Kur unë e kam vizitu bashkimin sovjetik, ka qenë me njerë pas lufte. Po. Duhet të thënë që bashkimin sovjetik pas lufte është shkatëruar. Sepse Musharo
20 milion vete të brarë dhe kishin mbajtur barën kryesore të luftës së dytë. Jo vetëm, po gjermanët ishin deri në Moskë dhe kishin shkatërruar çdo gjë. Megjithatë, jeta në Bashkimin Sovjetik në atë kohë, krahasoje natyrisht me atë çka kishim lënë në Shqipëri, ishte shumë më e përparuar. Flas për, atë kohë, për atë kohë. Por sidoqoftë, imagjinata jonë gjatë luftës ishte kjo për Bashkimin Sovjetik. Kupton? Ajo që thash pak përpara. Natyrisht gjatë luftës pastaj ajo dashuria dhe simpatia për Bashkimin Sovjetik u rrit. Më kujtohet një episod i vogël kështu. Kur filloi lufta me 1941-shin, Gjermania sulmoi Bashkimin Sovjetik. Kishim në gjimnaz neve një profesor që i thonim ne Deutsch Kultur. Ishte i tillë. I quaj? Nuk po ja them emrin. Ka studiuar në Austri dhe na fliste shpesh me simpati të madhe për Hitlerin. Pa. Për Gjermaninë. Ishte burr shumë i mirë. Po. Kupton, njëri shumë i dashur me ne nxënësin. Dhe një ditë fill pas kësaj mas sulmi, domethënë diku nga Korriku i 41-shit, unë me Manusha Liman ne takuam në rrugë. Edhe i thamë ne, profesor, tani Hitlerit i ka ngecë sharrën ngoshtë, do marrë fund. Ai na u përgjigj. Jo djema, se është këshu, tha. Sepse Bashkimi Sovjetik, tha, vërtet është i madh, po është me kemë argjili. Elefant me kemë argjili. Ne naturisht s'dishim, s'kishim argumenta që t'ja kundërshtonim, edhe e mbyllim, mirë, do të shofim. Ku thëmë, ka qështë. Me këte desha të them, sa besim kishim ne. Pa pasur një djeni shumë të saktë. Pa pasur djeni, po ka që besim edhe bindje kishim në Bashkimin Sovjetik në atë kohë. A e mbani mend 7 prillin e 1939-s? 7 prillin e 39-s pa dyshim më mend, sepse në Tiranë pati demonstrata para 7 prillit. Po. Të rinis, natyrisht unë isha i vogël në atë kohë, 14 vjeçar, as i kisha mosh 14 vjetët, dhe ishin ka patur demonstratë në nxënësve dhe dihesh, njifesh kjo situatë. Por në veçantë më i mend kur filloi mësimi pasi erdhën italianët. Në gjimnaz. Po. Domethënë profesor, si për shembull Vangel Gjikondi, që kishim profesor të matematikës, ose Minella Karajani, që kemi patur profesor të kimisë, Vedat Kokona, Nonda Bulka, Vasil Andoni, që kishin të gjuhë Shqipe e të tjerë, të tërë këta orën e parë të mësimit, e majmën si sot, nuk bënë mësim fare, por e hapën atë orën e mësimit që Shqipëria u pushtua nga të huajtë. Po, po, do më thënë me këtë mënyrë edhe, do më thënë, kjo është një fatkeqësi e madhe, por në Shqipëri kanë kaluar shumë pushtus, dhe me gjithatë Shqipëria ka rojtur edhe do të rojë. Natyrisht kjo për neve ishte një gjë e jashtëzakonshme, një simpati, një dashuri për këto profesor, edhe sa të emocionohem për ta. Pas kësaj, e kupton, bile fashistët morën Gjikondin, Karajanin e internuan. Pastaj pas një 3-4 muajsh i rikthyen. I liruan, i rikthyen, kupton. Po duhet të them, kjo ishte atmosfera në atë kohë. Kurse në të gjithë vendin, padyshim kishte dy lloj ndjenjësh, si thua, kupton. Italianët filluan një farë pune ndërtuese në vend. Biles, mendohet që ka qenë një nga momentet më kulmore të zhvillimit. Do më thënë, ja, me që jemi këtu, po shikojmë Tiranën, kupton në atë kohë, me një fill pas pushtimit, u ndërtua bulevardi, hotel Dajti, komplekse, universiteti, stadiumi këtu, që sot ka emrin që Malstafa e tjera, do më thënë, palatet e që ato të lanës, që quen, kupton e tjera, por, nga në tjetër, naturisht, kupton,
lëvizja patriotike filloi të zhvillohej. Dhe këtu kanë luajtur rol të veçanërisht grupet e para komuniste, që ishin natyrisht shumë të dobët, por sidoqoftë ndonjë gjë e bënin, ndonjë fjalë e bënin. Mos harro që shpejt pas pushtimit të Shqipërisë filloi lufta e dytë botërore. Se pas Shqipërisë filloi lufta kundër Polonisë. Polonisë me radhë pastaj. Hynë në luftë ata, kupton, dhe ne të tërë dëgjonim Radio Londrën në atë kohë, kupton. Çfarë thoshte Radio Londra, filluan luftimet e tjera, pra tjetër atmosferë filloi në vend. Edhe ndjenja antifashiste filloi të A mendoni që 1939-ën kishte mundësi që Zogu të bënte rezistencë në 7 prill? Si e gjykoni tani mbas shumë vitesh? Tani duke menduar konkretisht, rezistencë mund të bënte. Në kuptimin që pushtuesi fashist mundesh të kundërshtohej nga regjimi, domethënë nga ushtria e kohës. E kohës. A do të përmbante dot? Ky është një problem tjetër. Por sidoqoftë, italianët të lehtë për të hyrë nuk do ta kishin, sepse sidoqoftë është e njohur që të zbarkosh në një vend gjithmonë është më e vështirë. Pse ai që mbrohet është në pozita më superiore. Kupton? Pra ata do ta kishin tepër të vështirë, por fakti është që këtu s'u bë fare asnjë farë lloj rezistence. Me përjashtim, kupton, të atyre grupeve të vogla që kupton, në Durrës, për shemb, ai Moja Ulqinakut, kupton. Dhe Abaskupi. Po, thuhet që ka qenë dhe Abaskupi, iku, pasaj u tërhoq, u tërhoqën, cava, ashtu, në Sarandë pati një rezistencë, në Shkodër, gjithashtu pati, do më thënë, po që një rezistencë e pa organizuar, përpasoj edhe thysh me letë nga anaj pushtuzë. Kur filloi në klasën tuaj në gjimnaz ose në rinin e Tiranës të ravizoheshin dy grupe? Një grup që mbështeste më shumë komunistët ose u angazhuan lëvizjen komuniste dhe një grup që e kundërshtonte këtë lëvizje që u lidh me atë që quhen nacionalistët gjatë luftës dytë botërore. Që më pas u renditën me ballin apo legalitetin. Siç dihet, Partia Komuniste u krijuan në dorë të 41-shit. Por thash lëvizja antifashiste kishte filluar dhe ajo shenja e parë e organizimit komunistëve ishte demonstrate që u bëm tetor të 1941-shit. Pra, disa ditë para krijimit të partisë. Aty për herë të parë, ne të rritë kemi pa Enver Hoxhën. Do më kemi pa Enver Hoxhën në kryet të demonstratës. Ka qenë vërtet? Ka qenë, që kemi pa me sy edhe unë personalisht e kam pa me sy, kur u përlesh me komandantin e karabinjerëve. Në sheshin Skënderbej. Ka qenë kontakti ju e i parë, viziv, që nga distanca? Viziv, i pari me Enver Hoxhën. Po, kuptohet e parë, do më thë një... Po, nga distanca. Nga distanca dhe shpitësi. Në nëndor u kryua partia komuniste. Në gjimnaz, simpatizant të partijës kishte, por organizata e rinis, si organizat, është kryuar në janar të vitit 1942, do më thënë një tre muaj pas krijimit të partisë. Tani, organizatat ishim mbi bazë klasash. Në shtator të vitit 42, si që dihet, është bërë konferenca e Pezës. Në dhjetor të 42-shit, doli balli kontar, si organizat me të famshmin dekalog, që ishte programi i ballit kombëtar. Në atë kohë u krijua edhe organizata e rinisë të ballit. Dhe pikërisht, po them, në klasën tonë, ku kam qenë unë, ishte klasa e 7B, në atë kohë, ku do në ishte, vërtet, ne kishim organizatën më të fortë të rinisë komuniste në gjimnasë, dhe ishte në të njëjtën kohë dhe organizata më e fortë e ballit kombëtar. Brëndat njëtës klasë. Në të njëjtën klasë. Dhe ishim shokë. Duke qenë shok klasës. Shok klasit, nuk ishim atë vit. Ishim qenë edhe para se të vinim aty. Kush e drejtonte në klasën tuaj organizatën rinisë komuniste? Në atë rinisë komuniste në atë kohë kam qenë unë sekretari organizatës. Po i rinisë ballit? I rinisë ballit ka qenë një Said Demneri.
Naturisht në marrëdhënie i kishim të mira me njëri tjetrin. Por ne përpiqeshim që të bënim, ja për shembull, po përgatiteshe për të bërë një demonstratë kundër fashizmit në përkujtim të këtyre ngjarjeve të prillit 43-shit, në fillim fare. Pa. Dhe ne donim që të merrnim pjesë të tërë, edhe ata të ballit dhe neve bashkë. Dhe bisedonim me njëri tjetrin, bisedonim me ta, kupton. Mirë, po ata nuk pranonin. Donin që të kishin direktivën nga ana e Komitetit Qendror tyre. Ata në Komitetin Qendror i rinis të ballit drejtove nga Halim Begeja. E keni njohur? E kam njohur Halim Begen dhe jam takuar me te. Vllajën e tij Skënder Begen e kishim ne në organizatën e Rinisë Komuniste, në organizatën tonë ishte. Edhe jo, edhe kemi diskutuar atëherë. Po është, shiko, teza që kishin këta, edhe Halim Begeja. Edhe Lumo Skendo, se ky që e keni njohur apo jo Lumo Skendo? E kam njohur, po jo, kështu s'kam pas kontakt. Do. Kam njohur se shkoja në librarinë e tij në Tiranë. Po Halim Begen, domon teza e tyre ishte që nuk duhet ta angazhojmë rinin në luftë sepse duhet të ruajmë brezin e ri. Kupton? Pra ishte një gjë shumë paradoksale. Që ju nuk e pranonit. Jo, po ishte budallëk, se kush do ta bëj luftën? Në qoftë se nuk e bëjnë drit, kush pleqë të të bëni? Do më të ruim rinin, do të thoshte praktikin mos luftojmë. Ishte, do më një konceptim i gabuar, që të regonte në fakt edhe konceptin e ballit për të largu nga lufta. Kujtimet e më pas me të regojnë, të botuara më pas viteve 90, që Mitat Frashëri, ose Lumo Skëndo, si që një shpesh, dhe Medi Frashëri, i cili ka qenë një nga njerëzit e rezistencës në 7 prill të 39-ës në Tiranë, megjithse pa angazhim konkret. Në radio. Në radio, po. Kanë pasur një mbështetje ose kanë qenë popullor në rinin e Tiranës, pavarësisht se ajo ishte ndarë në vitin 39-40. Është e vërtetë apo jo? Unë po them për shembull, prandaj ndërhyra thash në radio. Medi Frashëri, kur erdhën italianët, ka bërë një emision në Radio Tirana, që u dëgjuan në Tiranë, ja, kundër fashizmit italian, dhe ishte, me të vërtet, kupton, rinia e situacionit. E pëlqente. E pëlqeu këtë qëndrim të tij. Lumoja nuk ka patur në gjithë veçantë, kupton. Po Lumo e kishte një simpati në rini, duke ditur që është djali i Abdyl Frashit. Edhe një është ajo librarie e tij e tjerë, kupton. S'kishte. Po për këtë kështu. Mirë, po Mediu u tregua patriot i mirë në atë kohë, kur erdhën gjermanët, u fut në regjencën e gjermanëve. Do më thënë një qëndrim kontradiktor. Brenda pak vitesh. Brenda pak vitesh, brenda 2 vitesh, asgjë më tepër. Kur fillua të angazhoheshit konkretisht në rinin komuniste në nivellet e larta të saj? Ose në partin komuniste, s'po them rinin, sepse si janë e qëndarë? Unë, thash, në rinin komuniste kam hyrë që në atë kohë, në 22-shin. Pastaj, shok, thash, kam pas këto Manushin në veçanti, e përmend Manushin e ka qenë shoku më ngushtë imi. Që më pas u vra në... Edhe pas e u vra në Shkodër, me 1924, mbetin torturët e Gjermanëve. Po, ishte si Rikodra, edhe ai është vrarë gjithashtu, është vrarë në luftën e Pojskës. Ne kemi qenë në këte organizatë. Një ditë të bukur, në prillin e 1923-shit, një shok në thotë, ju kërkon Nako Spiru, mua edhe Manushin. Ju e njihnit Nako Spirën? Ne e kishim takuar Nako Spiru në një mledhje të rinis. Ju kish folë dhe e njihnim kështu, po jo në një kontakt shumë a shumë. Edhe mirë, kur duhet vemi, ja tani në pushimin e math të klasës. Ikëm ne nga mësimi, shkuam në një shtëpi ku na thanë, të dy. Edhe bisedojmë, foli Nako, ne s'folëm fare, ne ja erdhëm. Ai na pyeti diçka për organizatorin e rinis aty, pastaj tha, shiko, tha, ju të dy, tha, do largoheni nga Tirana. Më tha, Komiteti Qendror i Rinis ka vendosur, mua më tha, ti do veshta në Berat, atia i tha, ti do veshta në Shkodër. E do jeni të dy antartë Komiteti Qarkor, Rinis, Komuniste. Neve, naturisht, s'folëm fare. Unë pastaj i thash, po mirë, kur duhet shkojmë? Nesër, tha. Biletat janë marrë,
Me juve do vinë, tha, dy shokë të komitetit qëndror, tha, që do t'ju prezentojnë atje ku do vinë. Mirë, kjo ishte disiplina jonë në atë kohë, ishim tepër të disiplinuar. Ikëm, u përshëndetëm me Nakon, dollëm, ishte dojmë më lunë që atë bëjmë. Hajde shkojmë herë në shkollë të ndajmë me shokët, vam në shkollë të ndajmë me shokët, mirë, pas ta ishte problemi me njërë familje. Familje. Manushi s'kish problem se ishte jetim, rrinë të Gedaja. Kurse unë duhet i thoja nënës, se babën ka vdekur që shumë për para. Edhe, vemi bashkë Manushin. Unë pak kohë për para, dhe unë isha arrestuar nga italianët në gusht të 22-shit, edhe stisëm këte i thamë, themi në morëm vesh që do në arrestojnë italianët prapë. Edhe pra ne kemi vendos të ikish. Ku të ikish, më thotë mua? Në Berat, i thash. Po ti, i thotë Manushi. Manushi, i thotë, unë në Shkodër. Po më thotë mua, pëse shkon edhe ti në Shkodër, Manushi? Nga ti ke njerëzit të thotë, familje, të tërë, sheshu. A, i thash, nuk vete ashtu të dy më një vend, se është më keqë. Unë do vete ke një shok të kime, djerë. Në me i fjalë këshu. Edhe që atë... Në qmosh ishi të dy? Po, do shi të bëjmë e sabët. Ka qenë prilli, me i fjalë 17 vjeç e gjysë, isha. 17 vjeç e gjysë, i kisha bërë 18 atë akoma. E kështu, gjatë ty unë i ka fillova, po them, tani me që më pyet e kur e fillove. Në fakt, fillova punën si profesionist politik. Po, politik. U largova andej dhe që aty fillova jetë a i. Pra momenti jo i parë që keni nisur jetën politike ka qenë rreth 17 vjeç e gjysë, aty fillova. Dhe e keni mbyllur në prill të 92-shit zyrtarisht paktën kur u lëndua presidenti. Po, që u bëra sa i vje 70 gati 50 vjet karrierë politike. Ku bëj numrin e tij tash? 42 92 gati 50 vjet. Po, 50 vjet. 50 vjet një jetë e gjatë që ka patur të mira, shumë të mira, gëzime, shumë gëzime, kënaqësi, shumë kënaqësi, por në të njëjtën kohë ka patur edhe vështirësi, shumë vështirësi, dëshpërime, edhe dëshpërime, disfata, edhe disfata. Pa dyshim, si çdo jetë njerëzore. Pa si çdo jetë njerëzore. Pra, në rreth 22-shit ju u përfshit zyrtarisht në politikë, po e quajmë zyrtarisht. U përfshiva, po. Kur ka qenë kontakti ju i parë me Enver Hoxhën? Jo tashmë nga distanca, po kur jeni takuar për herë të parë? Unë për herë të parë Enver Hoxhën e kam takuar në fillimet e 23-shit para se të ikja nga Tirana. Ai ishte në shtëpinë e një shoku tim të Zeqia Gollit, rrinte atje në atë shtëpi. Zeqiun unë e kisha shok, dhe shkoja shpesh në shpinë e Zeqiut, për ta marrë ose për të bërë mësimet bashkë, si shok. Dhe aty, një ditë kur shkova unë, ndeshëm direkt me Enverin, Enveri i thotë, Zeqiut, ky është shoku që më ke treguar ti, po, i thotë, edhe kështu, bëmi qikë mua betë, si e, si shkonë, që pa bëni me mësime, si shkonë ju e mirë, kaqë, asgjë më tepër. Në më kjo ka qenë takimi i parë. Po të rritë. Kurse takimi tjetër. Më i plotë. Më i plotë. I dytë ka qenë në mars të vitit 1924. Pra thuj si një vit më prapa. Po kësaj radhe në fshatin Panarit të Korçës. Në Panarit u bëj një kurs për kuadrët politike, kryesisht. Do më thënë, po së gjatë në një muaj e gjysë, më dje. Edhe referuan këta shokët kryesor, jo Enveri, jo këto Emir Dishnica, Bedris Paiu, e këta këta. Edhe kështu që aty e kam takuar, kemi biseduar dhe më ngarkoj me detyrën atyre, më tha që do kalosh, deri në atë kohë punoja në rinin e rrethit Beratit, që nga i moment kalohë në rinin e ushtëris, kalohë në brigatën e 7. Dhe andej, pasaj, kam kalu vetëm në ushtëri. Po gjithmonë në fushën e rinisë. Po drejtuesit e tjerë të lartë komunistë kohës që ju keni njohur gjatë luftës, kush kanë qenë? Drejtuesit e tjerë të lartë komunistë që keni njohur gjatë luftës, kush kanë qenë? Po
Drejtues tjerë, tash unë atje që kam njohur, po e marr si zona, si thuaç, në Berat kam njohur në veçanti Karamanyllin. Po. Që ishte një shok me të vërtet i kulturuar, edhe njëri shumë i mirë, një luftëtar i ndershëm, që e donte populli shumë. Njëri me shumë i kujdesshëm për njerëzit, i sjellshëm. Kam njohur Gjin Markun, i cili ishte në atë kohë i deleguar i Komitetit Qendror të Partisë në Skraparësh. Unë që më vonë u bë edhe komandant i brigadës së shtatë, ku gjithashtu e kam njohur atë. Dhe njohë Kadri Hoxhën kam njohur në atë kohë, Adil Çarçanin kam njohur atje, po them nga këta shokë. Të tjerë unë nuk i kam njohur, në Panarit pastaj po them nga këto... Po njohët po thuj se... Nga kryesorët, atje njohë pastaj Merë Dishnicën, njohë këte... Thash... Bedri Spahiun, po. Aty... Nga këto, Koqi Xhoxhën kam njohë për herë të parë. Ku keni qenë gjatë luftës? Ku? Në cilin teritor të Shqipërisë? Unë përgjësisht gjatë luftës kam qenë, kam punu thash me Rinin gjithmonë. Po. Në Skrapar, në Berat, Skrapar, po në më në tërë të zonë. Pastaj kam qenë në Brigadën e 7, prapë me Rinin, për që të njës. Kam kaluar nga Brigada e 7, pastaj në Divizion e 2 në Veri të Shqipërisë. Dhe pastaj në Komisar në Divizion e 5, kaluar në Jugoslavi. Kjo është situatë periuda. Në vitin 24, në gusht 24, u bë kongresi i Rinis, po. Në Helmës. Kongresi i Ndërkohë ju ishit koshien tani që forca Partia Komuniste po vinte drejt pushtetit në Shqipëri. Po, ishte e qartë. Kishte marrë edhe një kontrolin një pjesë të madhe të vendit në Moskë. Një pjesë e madhe në atë kohë ishte çliruar, ishte bërë kongresi i Përmetit dhe sigurisht që... Ishte ndaluar kthimi i Zogut, ishte vendosur, instaluar qeveria. U bën ligje e tjerë për moskëthimin e Zogut e tjerë. U bë ky kongres i Rinis, atje unë jam zgjedhur antar i sekretariatit të Komitetit Qendror të Brashit. Domethënë Bashkimi i Rinis Popullore Antifashiste Shqiptare. Kjo ka qenë. Dhe duke qenë në atë funksion, pastaj kalova në divizionin e 5 si komisar i divizionit, duke vazhduar deri në Jugosllavi. Meqense u hap kjo temë. Pse divizioni kaloi më tutje, pra në ndjekje të gjermanëve në Jugosllavi dhe a keni favorizuar ju me këtë ndërhyrje futjen e trupave Titos në Kosovë? Ka një akuzë të vazhdueshme sipas cilës në rast se trupat komuniste shqiptare nuk do kishin kaluar në Kosovë, në asnjë mënyrë trupat komuniste Titos nuk do të hynin ta merrnin Kosovën. Nuk e di e keni dëgjuar, por besoj që po. Jo. Kam dëgjuar, kam dëgjuar edhe diçka më tepër se kaq. Isha në një konferencë që u bë në Akademinë e Shkencave. Ishte për atë çlirimin e vendit. Po. E u mbajtën ta kumtesa, midis të tjerëve kam dëgjuar, më fal, jo për çlirimin, u bë për 60 vjetorin e fitores. Po, mbi fashizmi. Edhe midis të tjerëve një profesor mbajti një leksion. Po. Kumtes e quajti ai. Kupton, midis të tjerëve ai tha që divizioni jon tha i pesta kot u largua nga Kosova. Të qëndronte atje tha dhe Kosova do ishte jona. Të them të drejtën, kupton, ky për mua jo profesor, po asë këtë mësusi, klasës parë fillore nuk mund tjetë, po dhe me një logikë të tilë. Nuk duhet harruar, edhe këte shpesh harrojnë, edhe në pyetin që bërë ti harrohet, jo tipo, nga pyetja rrjetë, që në luftën, në kohën e luftës, ka patur disa marrëveshje ndërkombëtare, midis të cilave ka qenë ajo e Atlantikut, pa. Konferenca Atlantikut. Në konferencën Atlantikut, që është bërë midis Rooseveltit, Churchillit dhe pastaj aderuan edhe rusët, pa. Ka një
pikë të rëndësishme që thotë nuk u njihen asnjë ndryshim kufish gjatë luftës. Po. Dhe nuk do të njihet asnjë ndryshim tjetër që do që mund të bëhet me përjashtim të dëshirës të dy palëve. Po, për ndryshim. Pra, do më thënë, do ishte e para një aventur për neve të qëndronim në Kosovë dhe të luftonim me Serbët, do të thotë të mbyteshim, kupton, s'ka asë një kuptim tjetër. E dyta, kupton, ishte e pamundur, kupton, që të pretendonim ne, kupton, që Kosovën në atë kohë, kur Jugoslavia, në të njëjtën kohë lufton të kundër fashizmit, e kupton? Ne të shkonim të shlironim Kosovën. Ishte absurditet. E treta, dhe që është kryesoria e kryesoreve, nuk duhet haruri gjë. Pse shkuam ne në Jugoslavi? Po, ma bërë këtë, këtë ju pyetën, fakt. Ja, po, ma bërë të pyetën. Pse shkuam ne në Jugoslavi? Nuk duhet haruri gjë që lufta nasionalshëmtare ka një rëndësi kolosale se e bashkoj Shqipërinë me aleatet e mdhej Anglinë, Amerikën dhe Bashkimin Sovjetik. Do me them, e futi Shqipërinë pjesë të koalicionit të madh antifashist. Gjë që e shpëtoi Shqipërinë, qoftë nga grekët, qoftë nga serbët. Se sikur nga një rishikimi mundshëm i kufive. Urdhro? Nga një rishikimi mundshëm i kufive, që mund bëjnë favor të vendit. Që do bëheshim me sigurinë matematike, sepse grekët edhe vetë faktin që italianët e sulmuan Greqinë nga Shqipëria, kupton, në konferencën e Londrës Saldari si shtroi çështjen e rishikimit kufirit. E rishikimit kufirit me Shqipërinë të vinte deri në Shkumbin. Po vetëm që ne kishim bërë luftën edhe ju mbyllgoja Saldarisit. Po e njëjta gjë do ndodhet me Jugosllavinë. Dhe mendimin e Bashkimit Sovjetik për hir të vërtetës. Kurdo? Dhe mendimin e Bashkimit Sovjetik në konferencë. Edhe mendimin e Bashkimit Sovjetik e mbylli gojën Saldarisi, por duhet të thënë një gjë dhe Amerika nuk ka qenë dakord, vetëm anglezët kishin një rezervë pro grekëve. Kurse ato amerikanës ishin dakord. Me tezën e... Pra, e kisha fjallën të Blendi, se harrohet kjo. Lufta nasionalshëmtare ka rëndësi jashtë zakonisht madhe për këtë fakt të madhë. Dhe si rezultati këti fakti... Por, ndërko, rezultoj dhe si një luft vlavrase. Do vidhe ke kjo për desheti, kupton, sepse unë nuk jam dakord me këtë tezë, lufta nasionalshëmtare në mbitë të gjitha ishte një luft për shlirimin kombëtar nga fashizmi dhe nazizmi. E pranojmë këtë, por ndërko që edhe një luft tjë. Ju tha jo, vetë që në gjimnaz ishit shok me drejtues të rinis. Por nuk u vram. Më pasu luftuat me këta. Jo, nuk u vram, absolutisht. Por me që deshe ti, po të them një gjë. Said, përmendëm, Demneri, iku nga Shqipëria me Gjermanët. Dhe në kohën e Gjermanëve ishte komandant i vendit këtu në Tiranë në katër thuaj shkurt kur u vran 104 qytetar Tiranës nga Gjermanët. Dhe ai ishte komandanti nga Xhafer Deva, mos e. Nga Xhafer Deva ky ishte komandant i ballit kombëtar këtu. Pra ajo nuk është luftë civile Blendi. Ka patur padyshim janë luftuar edhe luft ka patur kështu, por nuk është luft civile as luft vlavrase. Sepse luft civile ka patur në Greqi, po, kur? Mbaroi luftë civile, mbaroi luftë për pushtet. U ndeshën dy forcat, ishte luft civile. Këtu tek ne nuk ka patur një luftë të tillë. Ka patur luft me ata që bashkëpunuan me gjermanët. Unë jam dakord me ty, ha? Po. Të më thuash që kjo luftë në çdo rast ka qenë vërtet korrekte, nuk ka patur teprime. Cila do ishte përgjigja juaj në rast? Unë them po, ka patur teprime, ka patur, nuk ka qenë korrekte. Sepse, për shembull, Mehmet Shehu është kritikuar, vajti, pushkatojti, kupton, 64 fshatar. Pse ishin me ballin, thotë? Ishin me ballin. U luftuan dhe element që nuk ishin bashkëpunu me Gjermanin, Muarem Bajraktari, për shembull, Gani Kryeziu, Abbas Kupi në momentet caktuara, që kishin qenë pjesë e rezistencës. Po, dakord, por nga anën tjetër morën anë të ndihmonin Gjermanët në fund, se Muarem Bajraktari, Gani Kryeziu, edhe Abbas Kupi, çfarë bën në fund? Abbas Kupi tërhoq forcat e veta,
për të mbrojtur largimin e Gjermanëve dhe nuk bën asnjë rezistencë. Asnjë rezistencë. Ti besoj e ke lexuar edhe atë thuaj Julian Emerin? Jo Julianin, atë tjetrin. David Smailin, Reginald Hibberin. Reginald Hibberin, Hibertin, e ke lexuar, ai e thot shqeto. Thotë, ky Abbas Kupi nuk qëlloj asnjëherë kundër Gjermanëve. Zbëri asgjë kundër. Muharrem Bajraktari, akoma më keq. T'ju bëj dhe dy pyetje që lidhen po me këtë kohë që e hap. A ka pasur bisedime mes jush dhe jugoslavëve për Kosovën? Bisedime që synonin t'i jepnin një status asaj? Bisedime për Kosovën gjatë luftës me Sadiun nuk ka patur. Gjatë luftës. Bisedime me Jugoslavë për çështjen e Kosovës ka patur pas lufte. Në vizitën e parë që ka bërë Enver Hoxha në Jugoslavi, ja ka shtruar Titos çështjen e Kosovës. Dhe Titoa i ka dhenë përgjigjen që njifet. Nuk mundet të japim Kosovën, do më të lejojmë që Kosovët bashkohet me Shqipërinë, sepse kjo do të nënzirte të lashtet më dha me borgjezin serbe. Pra ne do presim, do presim që në fakt su bëhi gje. Ty, kam dhe dy pyetje tjera që lidhen po me të njëtën logik. Në vitet që ju luftonit, po? Që ishit pjestari forcave partizane, që ishit antari i rinis komuniste dhe partiz komuniste, a kishit idenë se qarë model shtetit do ndërtonit? Kishit modelin e bashkimit sovjetik apo modelin e demokracie tipike perëndimore? Apo nuk e kishit menduar këtë? Shiko... Dhe më duaj një përgjigje të sinqertë. Jo, jo, unë të sinqertë po flasë. Të them që gjatë kohës që neve ishim në luftë, nuk e kishim idenë. Të pak të më flasë... Po, për veten tuaj, jo, natyrisht, po flasë për veten. Edhe për njerëzit si unë. Po. Nuk e kishim idenë se çfarë shtet do bëhet. Jo vetëm kaq se kishim, po ja, unë të thash, unë bëra gjithë luftën, isha komisar divizioni, kolonel me gradë, dhe kërkova të shkoj të studioj për inxhinier. Ha? S'kisha idenë që unë duhet të vijen pushtet. Da. Me kuptonë? Do me thënë, nuk e kishim idenë, të pak të unë flasë për vetë, që do më thënë si do tjetë kjo shtetë... Ju duhet keni qenë kolonel në moshën 19 vjeqare. 19 vjeq, 19 vjeq kam qenë, ta më atere. Pra, duhet të themë, nuk i kemi patër neve idenë. Unë të thashë, për bashkimin sovjetik, ne kishim që kohën e luftë, si kur ishim në gjimnaz, mendonim që është një vend i tillë, i tillë, i tillë, dhe aspironim të bëjmë vendin si ajë. Po se si do të bëhet, nuk e... qysh do të bëhet, e si do të bëjmë, po them kështu, nuk e kishim idenë. Dhe pyetja tjetër. Pastaj kur filloi që u shkriu vendi, e që u organizuar... Jo, do flasim për këto më pas, për deshbe. Pse u prishëm me Britanikët dhe Amerikanët? Me Britanikët, me sa di unë, me Britanikët dhe Amerikanët. Ka qenë një gjë që gjatë luftës, sa po filloi, se të që jo... Pas shirimit, da? Pas shirimit, si anglezët, ashtu edhe amerikanët nga ana e tyre filluan që të pengonin zhvillimin e Shqipërisë, ku dhe natë rrugë që nisi. Do më thënë, të bashkimit e Shqipërisë me lindjen. Me lindjen, po. Sepse ti e di, kupton që pas lufte, mas konferencës Jaltës, u bëllë e o logaria e famshme po. Stalinit e Churchillit. Sa për qindë njeri, sa për qindë tjerë. Marveshja famshme e Jaltës. Jo. Marveshja e Jaltës e tjerë. Shqipëria... Mbeti jashtë. Me Jugoslavin. Mbeti jashtë, po ishte me Jugoslavin. Kupton, do më thënë bashkë. Ishte 50%, 50%, si pas asaja. Kështu që mbi këtë bazë, anglezët dhe amerikanët u përpoqën, kupton, që të hedhin... Të kishin pjesë në tyre të influencës Shqipëri. Kishin pjesë në tyre të influencës në vend. Natyrisht, pushteti jonë këtë gjë nuk e lejonte. Kupton, nuk kish pse, sepse synon të ta kishte... 100% vetë. 100% vetë, kupton, ishte... Kjo është lufta që bëhet, kupton. Ba. Dhe përpasoj anglezët dhe amerikanët një ditë të bukurikën. Ndodhi dhe ajo aksidenti, incidenti i famshëm. I Korfuzit. Korfuzit, kupton. Dhe kështu që marrëdhëniet midis këtyre dyve, qoftë Anglisë, qoftë Amerikës, kupton, nuk u vendosin, ikën dhe mbetën
a u vendos marrëdhënia diplomatike. A keni qenë ju dëshmitar ose a ka qenë shumë jashtë pushtetit që vendoset 1944? Apo ju mendonit që po ishit tash për vetëm kundërshtarët tuaj? Në unë do të thoja që në vitin 1944 nuk ka qenë aq jashtë. Pse ka qenë gjithsesi represiv? Në fillim, jo shumë represiv, në fillim. Po. Për çfarë arsye? Për arsye se në qofë se e keni parasysh nga dokumentat, në fillim ushtru çështje që të zgjerohej fronti demokratik, fronti popullor. Do që të hapeshin dyert e ti për të pranuar edhe ata që ishin me ballin. Po. Në ndoq një politikë e ti. Mua më kujtohet mirë në kongresin e dytë të rinis, që është bërë këtu në prill të vitit 1945, ka një fjalim të Enver Hoxhës. Kupton? I cili midis të tjerave të thotë që bit nuk janë përgjegjës të krimeve të baballarëve. Kupton? Do më thënë, kjo ishte praktikisht një direktivë. Po më pas pëse ndryshoj? Prade, unë pa të të më pyjtë e fillimin. Po. Tani më pas, shtjetë. Fratëm, po. Po. Tashi, më pas, ndryshuan situatët. Kupton? Veçanërisht pas prishjes me Jugoslavinë, e cilë ndodhi në 27-ën, 28-ën plasi, po që në 27-ën me vrasin e Nakos, këto, kupton, që në atë kohë, prishje e Jugoslavisë e acaroj akoma më të keqë situatën të këne. Por dhe në vitet e Koçit Zozës mbajnë mëndë si vitet të merri në Shqipëri. Po pra, po, e di, edhe vitet e Koçit, ashtu është. Sidomos lufta ndaj intelektualve, ne nacionalistëve. Po, do më thënë pati një, po Koçi ishte me Jugoslavët, ishte linja Jugoslave. Ai atë linjë ndoqi, Koçi. Dhe që vërtet kupton një moment që me të vërtet filloi kupton edhe si do thua ajo ato parullat e para të zgjerimit që nuk janë përgjegjës të krimeve baballarëve etj. Kupton, u zëvendësua pastaj kupton me një qëndrim më të egër ndaj këtyre njerëzve të po spastrimet brenda Partisë Komuniste që fillojnë që nga viti 46-47 dhe përfundojnë, nëse do ta quajmë përfundojnë me vetvrasjen ose vrasjen, vetvrasje është versioni zyrtar të Mehmet Çeut 1981-shin. Kjo është si gjykoni? Për mendimin tim kjo është një histori tjetër, po them. Një histori tjetër urdhërohet është gjatë, është. Jo, s'ka një sekret për mua në këtë meselë. Problemi është këtu që në fazën e parë, qofse do të ndajë në dy faza, do më thënë fazën e parë, po them deri ke viti 70, ajo luftë që ka ndodhur mbrana partisë ka qenë shumë e implikuar, kupton, edhe nga këto relatët me të hujtë. Kupton, do më thënë, ndikimi Jugoslav, agenturet i, jo agenturet i, e ke parasyshti, sovjetikët erdhen më pas, ndodhen ato gjërat, ka qenë me sovjetikën, s'ka qenë me sovjetikët. Kupton, kjo më duket mua, kjo përfshihet në këtë stad. Natyrisht këtu ka gjëra që vërtet ka patur agjentur, vërtet ka patur njerëz, ashtu siç ka patur dhe jo të vërtet. Pafajshëm. Pafajshëm. Kupton. Kurse luftë brenda në parti, për mendimin tim, domo luftë klasash tamam, në brenda parti është faza e dytë. Që fillon? Kupton që fillon pak a shumë nga vitet 70 e këtej. E kupton? Dhe kjo, cili ishe shkaku i këtyre spastrimeve të mëdha? Kjo ka qenë, kupton, shiko, prapë po them unë, mos të harrojmë, gjithmonë unë përpiqem që të vete ke e vërteta, në mënyrë dialektike, në kuptimin, do më thënë, duke parë, qëfar ka ndodhur, pse ka ndodhur, kupton. Tashi, situata në Shqipëri, veçanërisht në ato vite ka qenë, filloj të ashpërsohet nga sovjetikët kundër nesh, filloj një kosisht, kupton, ne edhe me kinezët të prisheshim. Kupton, naturisht dhe nga jashtë, Amerikanët e Anglezët e tërë këta edhe ata filluan veprimtarin e tyre duke dëndësuar, sepse Shqipëria nuk ishte një gjë e veçuar nga tërë geopolitika. Geopolitika, kupton. Kështu që tu mpleksen disa faktorë të tillë.
doli, për shembull, u zbuluan ato, të themi, tezat e ushtarakëve, po. Që u quajtën, dhe në fakt ato ishin teza kundër tezave që kishte bërë udhëheqja e partisë. Sot pyetja më normale që shtron gjithkusht, po? Pse kjo egërsi? Njerëz si pushkatoheshin, internoheshin, dënoheshin, shkatroheshin. Unë e kuptoj që jemi 15 vjet të shkëputur nga realitet. Po, është një pyetje që gjithkusht mund ta bëj. Jo, jo, unë e kuptoj atë që mund ta bëj. Edhe është ashtu, edhe unë them që në disa raste është krejt e pa. Dhe ju kur e shihni sot ti distancuar. Në disa raste atë desha të them, në disa raste ajo, domethënë, egërsia e madhe, domethënë dënimi kapital, kupton, ishte i pajustifikuar. Kur e shef sot, kupton? Për shembull, Bekir Balluku, Hito Çako apo Petri Dume, për atë që bën, domethënë, tezat që bën, ato ishin kundër tezave që kishte vendosur Këshilli i Mbrojtjes. Por ndërkohë është shkruar që kanë shkuar deri në vdekje me bindjen absolute dhe me admirim Prember Hoxhën. Po, padyshim. Unë atë nuk e hedh poshtë atë ide. E ka patur atë bindje, por veprimi që bën veç, veprimi që bën ishte i çonte ujë jetiu. Do t'ju pyes më pas, sepse një nga pikat mund të jetë momenti i eliminimit, por të kthehem tek problemi direkt personal juaj. Pse u, domethënë, tek kujtimet direkte tuaj? Pse u prish Shqipëria me Bashkimin Sovjetik 1960? Ju keni qenë një nga katër anëtarët e rëndësishëm delegacionit shqiptar në mbledhjen e 80 e një partive në Moskë. Oh. Cili ka qenë momenti? Madje thuhet që ju keni përkthyer për Enver Hoxhën në bisedimet e tij më të rezervuara me Rushovin. Është e vërtetë apo jo? Po, është e vërtetë. Është vërtet. Kështu që e dini të gjithë. Jo, e di, jam tërë në korrent plotësisht të tërë situatës. Tani shiko, ka një gjë që edhe kjo duhet parë kupton atë procesin e zhvillimit. Nuk është një ditë. Unë dua që ta theksoj në mënyrë të veçantë që Enver Hoxha ishte komunist, pa dyshim, po ishte edhe nacionalist i madh. Patriot. Do me thëmë, qeshtjen e mbrojtjes të liris dhe pavarësis të Shqipëris e kishtë si një qeshtje të rëndësishme. Do me thua shti, po mirë, e kishtë lirin e pavarësin Shqipëris sepse do të mbronë të pushtetin e vetë. Mundet. Pa dyshim, për deri sa së ndërtoj një shoqëri të hapur dhe... Por nuk do mendë, kuptonë. Por ama themelore është kupton që mbronte Shqipërinë. Po ku e prekën sovjetikët? Ku e prekën? Jugosllavët kanë qenë gjithmonë kupton armiku i parë kryesor i lirisë dhe i pavarësisë. Një fobi absolute e Enver Hoxhës. Ishte me të vërtet fobi, po ishte edhe një realitet që jugosllavët vazhdimisht vepronin kundër Shqipërisë. Vepronin në Kosovë, që është fare evidente, por vepronin edhe kundër shqiptarëve. Vazhdimisht, kundër Shqipërisë, se nuk donin kupton që të kishte një Shqipëri. Që të vërtet. Jo, këtë e shikojmë edhe sot e kësaj dite po deshit. Qëndrimi i serbëve kupton. Po, nuk mund të jetë dashamirës ndaj Shqipërisë. Tani sovjetikët, veçanërisht Krushovi, filloi kupton të flirtojë me jugosllavët, kupton dhe të përkrah tezat e jugosllavëve kundër shqiptarëve. Kjo që edhe një nga arsyet e para të ftohjes. Kupto të ftohjes me sovjetikët. Natyrisht, prej këtej, kjo ftohje kaloi edhe në marrëdhënie konkrete. Sovjetikët filluan kupton të tregojnë të matur në bashkëpunim me Shqipërinë, ose më konkretisht në ndihmat për Shqipërinë. Po filluan të rezervonin ndihmat. Të rezervonin. Kështu që kjo, si thua, i ftohu marrëdhëniet midis të dy palëve. Kur u bë konferenca e Moskës, ose para se të bësh konferenca e Moskës, sovjetikët u prishin me kinezët. Do më thënë, po, patën ato... Kontradiktat e famshme. Kontradiktat e tyre famshme, e tjere. Kështu që, në fakt, neve me kinezët u gjendëm në një front kundër sovjetikëve. Po që ndodhi realisht në takimet e rezervuara të Enver Hoxhës me Rushovin, ku ju sigur se thatë, keni shërbyer edhe për ti? Realisht, në këto takime,
ishte kjo që ne nuk ishim dakord. Kupton me qëndrimin që mbanin rusët ndaj Jugosllavisë, që filluan të flasin se jugoslavët nuk kanë gabuar. Kupton gabimi ndaj Jugosllavëve për demaskimin e tyre në 48-ën e tjerë e tjerë, ishte jo gabimi i tyre, po ishte gabimi i Stalinit. Dhe përpasoj, çdo gjë që është bërë më vonë është e gabuar. Bile deri shkuan deri atje sa që kërkuan rehabilitimin e Kocit Zogës. Rehabilitimin edhe të Kocit Zogës e tjerë e tjerë. Që ne këtu në Shqipëri e dinë mirë, ja ti vetë të e kupton, që Kocit Zogës njihej kupton si një njeri kupton jo vetëm i Jugosllavëve, po që ka bërë kupton gjithë ato të këqija kundër. Po, a ju kanë kërkuar sovjetikët në ato takimet e ngushta me ta që ju të dënonit Stalinin dhe që Enver Hoxha të linte postin e sekretarit të parë? Jo, s'kan kërkuar. Këtë gjë nuk e kanë kërkuar. Por Enver Hoxha mendonte që kjo do të vinte. Publikisht nuk e kanë kërkuar. Por a e kanë menduar ato sovjetikët? Mund edhe ta kenë menduar. Për veten e tyre. Ka qenë e vështirë. Po, publikisht nuk e kanë kërkuar këtë gjë. Ata nuk kërkonin këtë. Domethënë këtë gjë publikisht, asgjë. Kërkonin që neve të ndiqnim vijën e tyre. A ka qenë e vështirë për ju prishja me Bashkimin Sovjetik? Të them të drejtën, prishja me Bashkimin Sovjetik ka qenë e vështirë. Shumë e vështirë për disa arsye. E para kupton sepse ekonomikisht ishim lidhur me ta. Kupton, e dyta sepse neve të gjithë shumica e kuadrove, qoftë kuadrove civile, qoftë kuadrove ushtarake ishin përgatitur. Ishin diplomuar në Bashkimin Sovjetik. Edhe të tërë kishin atë dashuri për Bashkimin Sovjetik që kishin të tërë, kupton. Kështu që mundet të ndodhte çdo gjë. Kupton, kjo është padyshim, kupton, ishte një gjë ashtu. Por këtë e lehtësoi pastaj fakti që Kina zgjidhi problemin ekonomik. Bile do të thoja që e zgjidhi shumë më mirë se sa Bashkimi Sovjetik. Nga që kishë zgjidhur Bashkimi Sovjetik. Po prishja me Kinën, ka pasur të njëjtën dramë si prishja me Bashkimin Sovjetik? Prishja me Kinën pati dramën ekonomike. Por shpirtërore, po jo, themi... Jo, shpirtërore i çfarë? S'pyes të njëri për këtë punë. Por prishja me Kinën pati dramën ekonomike. Në fakt, prishja me Kinën solli edhe atë si të thuash të tatë pjetën ekonomike tek ne. Sa mund të kalkulohet ndihma që Kina i ka dhënë Shqipërisë? Keni në një ide të prapër? Se kam, nuk e kam ide. Por që e konsiderushme, ne? Me siguri, me miliarda. Dollar? Po, me siguri. Tani t'ju bëj një pyetje shumë specifike. Në momentin që Shqipëria u prish me Bashkimin Sovjetik dhe nuk kishte vendosur raporte shumë të ngushta me Kinën, kam parasysh vizitën e 1966-ës quhen Lajt në Tiranë e tjera. Pra në këtë ndërhar kohor, midis 61-shit dhe 66-s, a ka pasur tentativa nga drejtuesit komunistë të kohës ku ju bënit pjesë për t'u afruar me Perëndimin? Në këtë kohë, jo. Nuk ka patur. Do më thënë, në këtë kohë, kur ne ishim me Kinë, nuk ka patur, bile. Një nga motivet që unë dam me Kinën, ishte pikrisht kupton vizita e Nixonit në Kinë. Në 73-shin. Në 73-shin, po para se të shkoj Nixoni. Kishin filluar afrimi... Kishin filluar vajtën ping-pongistët Amerikanë në Pekin, vajti Kissingeri në Pekin, e kështu me radhë. Kishte filluar afrimi? Kishte filluar flirtimi midis Kinës edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Që marrëdhënie keni pasur ju me Enver Hoxhën që nga viti 1960 e këtej? Marrëdhëniet e mia me Enver Hoxhën që nga 60 e këtej kanë qenë shumë mira. Që do më thënë shumë të mira? Do më thënë, si të thua që unë në kuptimin që bisedonim me njeri tjetrin, nuk kishim kontradikta me njeri tjetrin, unë këshilloheshe... Po, a mund të kishe kontradikta me Enver Hoxhën? Po mund të kishte, mendime të kundër ta, kupton... Lejoheshin? Lejoheshin, unë. Për mua, do më unë me te ka patur raste që kisha edhe mendim të kundër për një gjë. Kupton, sepse, për shembull, unë merresha shumë me sektorët, kam pas sektorët e kulturës, arteve, etjere, etjere. Të politikës jashtme, besoj. Të politikës jashtme. Dhe, kur shkëmbenim mendime, njeri ju ka një mendim, a i ka i tjetër edhe rrihen mendimet, kupton. Kështu që ndoste që unë kisha i mendim, a i kisha i mendim tjetër.
por nuk themi mendim antagonistën. Një njerëz që por domethënë kur diskutohet ta bëjmë kështu, jo, mos është më mirë kështu në këtë formë. Një njerëz si Enver Hoxha që s'kishte arritur të diplomohej, që kishte një karrierë studentore shumë të përfolur, ishte njerëz i kulturuar apo jo? Si e gjykoni ju? Unë nuk i di ato. Jo, flas në kohën që ju keni diplomuarat apo të padiplomuarat, dhe për mua s'kan vlerë fare. Unë do të thoja këtë që Enver Hoxha ishte tepër i kulturuar. Do më thënë, jo vetëm që ishte i kulturuar, por ishte njeri që studionte. Enver Hoxha lexonte çuditërisht shumë. Kupton? Edhe çuditërisht shpejt. Kupton? Ai shpesh herë, do më thënë, kishte libra që... Liri Belishova më ka thënë një intervist që ai lexonte pak faqe në fillim, pak faqe në mes dhe pak faqe në fund. Po sepse Liri Belishova s'lexonte vetë, prandaj. Mund të jetë për këtë arsye, kupton? Që mendon edhe të tjerët kështu, nuk është e vërtetë. Enveri për të lexuar, Enveri lexonte, lexonte shumë. Mundet të thuash në një gjë tjetër, po jo këtë. Kupton? Ai sigurisht nuk ishte specialist në të gjitha fushat. Po, padyshim. Po, nuk ishte në të gjitha fushat. Por për sa i përket kulturës, po flasë, letërsisë, artëve kështu. Ti bëni një merresh vetë një pyetje tjetër. Mirë dhe ishte studios. Si arritët që të mbijetoni nga dënimi i grupit Fadil Paçramit dhe Todi Lubonjës, me të cilët emrin tuaj e lidhen shumë? Po. Ka pasur shumë komente, shumë kujtime, madje edhe Kadare janë kujtime të ti, thotë që pritej nga momenti në moment që bashkë me dënimin e tyre të futej dhe emri juaj në listë. Si arritët të mbijetoni me ky? Natyrisht nuk ka asnjë truk në këtë meselë, domethënë. Po. Çështja është që po, është edhe ka edhe një të vërtetë që kur u bë plenumi i Komitetit Qendror për këto, domethënë për plenumi i 4 që quhet, me më qeu në diskutimin e vet më kritikoi mua, dhe bile këtë. Dhe nuk ishte rasti vetëm, besoj. Ha, jo, ka pas edhe rast tjetër që më ka kritikuar, por më kritikoi mua, kupton, dhe bile kërkoi që duke thënë shprehimisht që ky është përgjegjës. Të mbani përgjegjësi. Po, më përgjegjësi për këto. Kupton? Tani realisht un mora vetëm një vërejtje, si thua aty edhe jo më tej. Pse ndodh kështu? Un mendimi im është, domethënë Enver Hoxha mua më njifte mirë në kuptimin mentalitetin tim, përgatitjen time, ato dhe nuk besoj ti shkonte mendja ti që unë do isha, kupton, kundër partisë, kundër ti etj. Dhe them nga kjo pikpamje, kupton, më kam mjanuar. Nuk mendoj siç thon ta, kupton, që mendon të rezervë për të. Po, fakt doja t'ju bëja këtë pyetje. Kur e ndjetë realisht që do ishit zëvëndësi e Enver Hoxhës pas vdekjes ti? Po, mas i vdishtë Mehmeti. A mund këtë qenë... Sepse para se të vdishtë Mehmeti, njëre para, kupton, në jerarkinë e partijisë, kupton, sa ishin gjallë këta antarët e bëros, edhe Hysniu. Hysniu konsideroj një nga kryesorët, po kështu Mehmeti, kupton, po bile edhe Beqiri, kupton. Unë bia... Pa kishë një hierarki të brëndshme të partisë që... Kështu që nuk asë më ka shku mend në i herë kjo punë. Natyrisht, pas i vdiq, vrau vetën me meti, e kupton, atëherë ishte e qartë, kupton që... A u eliminua me Meçeu për t'ju hapur ju rrugën drejt numrit një të pushtetit? Ja, me Meçeu vrau vetën, eliminoj vetën. Ajo ishte, ajo që bërë... Praza më e sakë, që thot i biri, është u detyrua të vriste vetën. U detyrua të vdiste vetën sepse Mehmeti ishte një njeri, do më thënë, tepër, si të themun, një karakter tepër të vështirë. Dhe Mehmeti nuk e duron të dotë, nuk e duron të dotë që të kritikohej, të jetonte, si të thuaq, me një ashu barë mikurisë, me atë që i ndodhi. Se, por, ne të tëru habitëm që e vrau vetën. Ju keni qenë mësa duket njeriu që lajmëruat dhe Enver Hoxhën për... Unë e lajmëruat Enverin, sepse mua me lajmëruaj Aliqenu. Po. Aliu. Shëqërusi me Mehmetit. Shëqërusi me Mehmetit, me lajmëruaj me telefon, ta ore, kjo, vile me këtë shprej,
ky ka vrar veten, kush ky mo? Dhe Mehmeti, dhe. Edhe unë vajta drejt nga shpia të kenveri. Edhe e gjetë duke ngrën buk, nuk ja thash në buk. Ai e hapi vetë, më ojtë, më tha, do më marëm, kishim ledhe në biro sa ditë, do më marëm shpejt, tha, do t'i gjojmë, tha, fjallin në Mehmeti, do flasë dhe unë, tha, jam dakord, tha, me atë, tha, që propozuat dhe juve, tha. Do më ne kishim propozuar vretjen, shenim, kartën e regjistrimit, kaq, ku tha. Mos i tha këto, i thash, s'kemi shamarojmë, më thash, a i mbaroj punën, vrau vetë. Jo, a i shtangu, edhe tha... Ishte befasuse për emberogjë? Shumë befasuse. Pse, tha? Pse e vrau vetë? Qa patë? Më e menë si sot këtë shpreje, në këtë përnirë si bëjtë unë. Nuk e priste, sepse edhe në mledhje nuk pati në erësy. Të tërë shokët që diskutuan, ato qenë, naturisht kritika ishin për te, këpëton, por konkluzioni i tërë kritikët ishte kë vretin që në kartën rejsin të aqë. Kam dhe edhe dy pika që lidhme këtë. E para është fakti që si shpjegohet që në qofë se Mehmet Sheu vrau veten në një moment, po themi, krize kure nuk duron të do të kritikat e tjera, por pa pasur në një prapamendim. Si shpjegohet që dënimin dhe familjes ti që e ekstrem? Po, unë nuk mendoj që kishte në gjithë veçantë ndaj familjes e ti. Ajo ishte një problem, kupton, që ka ndodhë edhe të tjerëve. Jo, unë dëshkuam bas vetëvrasje, se mund të merej si në rastin e Nakospiros, ju të konsideroj një vetëvrasje në Sipër dhe mund të mbetej një loj figure në historinë e Shqipërisë. Për faktin dëshkimit i zhdukjes ti nga gjithë kjo, dëshmonte që kishe një mëri ndaj ti? Jo, po çështja është këtu që pas vrasjes të Mehmetit, ti ke parasysh që, do më thënë, u bëj jo... sinoptika, tabloja sinoptike, në të cilën Mehmeti paraqitej, kupton, si njeri që, do më thënë, ishte agenti të huajve, kupton, dhe vetë ju, duke qenë se ai kishte hynë në këte rrugë, kupton, implikoheshe edhe e shoqja në këte gjë, dhe masat që u morën ndaj të shoqes ishin lidhur tamam me këtë veprimtari, kupton, agenturore që supozohej, kupton, që edhe ajo kishte rolin. Ju vetë e besuat që Mehmet Sheu mund të kishte qenë agent? Shiko, kjo është një çështje kështu. Dokumentat, unë i kam pa me sytë e mi, dokumentat thonë është. Në 1987 kam marrë unë personalisht një letër nga Argentina që e dërgon të një Amerikan, që thoshte se ato dokumenta janë të sakta. Pra, dokumentat thonë që kë ishte. Tani, mëtej ndo një fakt, ndo një dokument që të vërtetoj këtë gjë, saktësinë këtyre nuk ka, kanë kalu kaq vjetë. Marim anën tjetër. Enver Hoxha dhe Ysni Kapo, këto dokumenta i panë në vitin 62. 64, kur erdhën nga Vjena. Dhe i mbyllën... Nuk reaguan dhe tyre, po. Nuk reaguan, i mbyllën, sepse ata duket nuk konstatuan që ka bërë një gjë me Mehmeti deri tani. Në veprimtari e gjithë. Në veprimtari. Kështu që, si të thuaç këtu është tepër e vështirë të thuaç, të sketë dhëna për të vërtetuar njërënën, do më thëmë që këto dokumente janë të saktë, po sketë të dhëna, të vërtetosh që ka bërë këte, apo s'ka bërë këte gjithë. Dhe e fundit, në letrën që ka lënë para vdekjes, Mehmet Sheu shumë jashpër me ju. Pse ka ndodhur kjo? Pse kjo më rinda jush? A i keni menduar në njerë? Unë e kam vështirë të them, kupton, ajo më rinda e ti. Unë me Mehmeti nuk kam patur në një, si të poqë, kontradikta me te që të shu. Për ku në razi? Kemi shku mirë në përgjësi, naturisht, për gjarët veçanta dhe kemi patur me njeri tjetër në kupton, por në përgjësi nuk kemi patur kontradikta. Tani, ndoshta, dy karakteret të ndryshme. Ai ishte nervoz, ishte i ashpër, i rept, thoshte gjithmonë fjallin e fundit e thoshte të parën, e kundër ta unë, kupton. Dy formimet ndryshme. Dy gjarët të ndryshme dhe ai, zati, nga jo, vënd titullin mua, titullin liberalit.
Me që ai ishte ekstremisti, unë isha liberali. Dhe u isha Krushov, si pas tia. Në prill të vitit 1985, mbas vdekjes së Enver Hoxhës, ju zgjodhët sekretari pari i Partisë Punës Shqipërisë, ndërkohë që prej vitit 81 ishit zgjedhur dhe presidenti i Presidiumit të Kuvendit Popullor, pra presidenti i vendit. Pyetja ime është direkte. Gjatë kohës nga viti 1985 deri në vitin 1990, në fund të 90-s, kur Shqipëri u dekretua pluralizmi politik, a keni qenë ju i lirë për të vepruar? I lirë në kuptimin që ka pas mekanizma që ju frenonin, apo ju keni qenë krejtësisht autonom në vendimet që merrnit? Ose që duja them më konkrete, a ka pasur një mekanizëm e veja e Hoxhës për ta kontrolluar aktivitetin tuaj politik? Unë do t'i përgjigjem direkt edhe unë pyetjes. Nuk ka pasur. Pra keni qenë krejtësisht i lirë në vendimet tuaja? Thash përgjigjen nuk ka pasur. Tani përgjigjem pyetjes të dytë. Të dytë. A ke qenë plotësisht i lirë? Se i lirë nuk do të thotë që të mos kesh vetëm pengesa, po, në kuptim njerëzore ose po, kontrolli etj. Jo, është një gjë tjetër. Pengesa është opinioni i përgjithshëm, politik, opinioni i njerëzve. I strukturave të partisë si drejtë. Strukturave të tjerë. Dhe kjo është një pengesë e madhe. Ishte kjo pengesë në fakt. Pse ishte kjo pengesë? Kupton. Sepse njerëzit ishin mësuar, kupton, me një gjë. Tani po u krijuar një situatë e re. Ne në fakt thash që mas prerjes në marrëdhëniet me Kinën, po, ekonomia jonë filloi të atë vjetë. Domethënë filloi faza e stagnacionit. Mirë, po, ne kur ju erdhët në pushtet kishe rreth 10 vjetë që kjo fazë kishe filluar afërsisht. Pra edhe ne u përpoqëm, kupton, bashkë me shokët, të gjenim mekanizma të... Që të gjenim disa mekanizma për dalë nga kjo situatë. Këto mekanizma ishin në fakt për të korrigjuar disa gabime që kemi bërë ne. Dhe në fakt kishim bërë gabime. Dhe sarritet si të korrigjonit. Çështja e fshatit ishte një gabim që kemi bërë ne. Se neve hoqim oborin një absurditet, më shumë se një gabim. Hoqim lopën, hoqim baktin nga fshatari. Tani ne u përpoqim të rikthejm. Mirë po, kishte një mentalitet tek një, pse po kthejmë mrapsht? Ha? Ose po korrigjojmë në verë. E ndjenit ju këtë? E ndjeshe kjo. E ndjeshe që që kemë te këtë loj, si të shë, këtë psikoz. Këtë po opinion. Opinion që ka një këtim brapa, që ose ishte, që por i shikojnë dhije më rogjës. Në një farmasi ishte frenus, kuptëm. Ishte frenus. Pra, do më thënë, në këte kuptim, sigurisht kupton që nuk isha i lirë në të tëra veprimet. Por jo nga shokët e mi. E kupton? Shokët e mi, mundit një pjesë e shokëve të mi së arrinin të konceptonin si duhet situatën. Jam dakord me këtë. Edhe vërtet, një pjesë... A kontroloni ty komplet byron politike dhe saj kohë? E kontroloja. Do më nuk ishte se... Nuk, se në një doli jashtë... E ndjenit që niveli i kësaj byroj ishte shumë i ullët? Unë këte po them që nuk ishte problemi që kishte në një që dilte jashtë kontrollit, se bënte në gjën kokë vetë. Jo, problemi ishte që zbënte gjë. Do më thënë, nuk kishte iniciativa nga të tërë. Ose ishte pa mundur që të ndërmeni iniciativë, nuk arrini t'i kuptonë iniciativët kështë. Po, kishte të tamam edhe kjo që arrini do të realizoni. Sepse, kur ndodhi, veçanërisht flasë për vitet e fundit, vitit 89, vitit 90, që tashmë... U kuptua që... Veçanërisht vitin 90 ishte e qartë më se ndodhi gjitha jo përmbysje që ndodhi në vitin... Në... 89. Po, në përëndim, në lindje. Edhe ishte logike, që nuk mundet, kupton, çdo gjë të shkonte si më parë. Në këto vite, ju kishit menduar për një hapje ndaj përëndimit? Në basë 85-ës? Flas deri në 90-ën, se në 90-ën tani, kuptua që këtë ndodhte. Tani, këtu prap desha të theksoj. Flas personalisht, nuk flas jo, amor dërmor në një hapë, flas gje, amendonit. Nuk ka lidhje vetëm me personin tim. Ka lidhje edhe me Enver Hoxhën. Në fakt, në vitin 1984, pra kur ishte gjallë Enver Hoxha, kupton, u bë tentativa e gjermanëve. Po. E Strausit. Po. Dhe ardhja e Strausit në Shqipëri dhe bisedimet me Strausin janë bërë me autorizimin e Enver Hoxhës.
pra ishte dakord ai. Po, pa dyshim. Pra, e dyta, po në atë vitë, erdi një sugjerim nga ana e nëpërmjet ambasadës, ambasadës franceze në Tiranë, që kërkonin anglezët dhe amerikanët të fillonin bisedimet. Që të fillonin bisedimet për çështjen e floririt të Shqip... që kishte Shqipëria në bankat angleze. Londres. Edhe për këtë çështje Enver Hoxha ishte, domethënë ishte gjallë, kemi diskutuar, unë kam diskutuar me te për këtë çështje dhe ai ishte dakord të fillojmë bisedimet. Bile duheshin fillu bisedimet sepse për këtë çështje anglezët kërkonin si dëmshpërblim rreth 2 milion dollar, duket, kurse amerikanët kërkonin rreth 1 milion e gjysmë dollar për disa prona, për pronat e shtetasve amerikanë të konfiskuara. Dhe kjo do të hapte rrugën e vendosjes marrëdhënie diplomatike. Pikërisht në këtë ai Enveri më i mend që na tha të bisedohet edhe të zgjidhet ky problem. Të gjendet një zgjidhje. Pra dua të them që që në 85-ën isha dakord për këtë. Bile më vonë unë shtova çështjen që edhe me Bashkimin Sovjetik mund t'i hapnim. Që mund t'i hapnim. Dhe në fakt me Bashkimin me Gjermanët u vendosën në 1987. Po. Me Sovjetikët janë vendosur në 90-ën, duket. Amerikanët u bën po aty në thënë fillimin e 90-ës. Po, a kishte sinjale nga Perëndimi që tentonte t'ju afronte? Ja. Nuk kishte. Edhe është e çuditshme. Unë kam shkruar diku, kam pas këtë bisedimet me italianët. Edhe ua kam thënë. Kaminio Picolit dhe... Picolin, po, dhe një... Kolombos. Edhe Kolombo. Edhe ua kam thënë edhe atyre hapur që juve nuk me nduhet fare, ku thëmë, për këtë vënd. Bri e jush. Hoqi bazën e Vlorës, ku thëmë, në Taran të keshin një forcë të madhe ushtarake e italianët. Qyrli Andreoti më ka thënë në një intervist që Italia nuk tentoj të afrojë me Shqiprinë për të mos trëmbur Bashkimin Sovjetik. Ka mundësi tjetë reale kjo? Ka mundësi. Ka mundësi. Këta më thanë nuk në lejonin komunistët italianë. Mua. Pa. Sepse komunistët në atë kohë kuptonë. Shënë të lidhër me Bashkimin Sovjetik. Me Bashkimin Sovjetik. Me i fjallat të tërë motivi atë ishë. Kur e ndjet për ertë parë, Zotë Elia, që sistemi komunist në gjithë lindjen po shëmbej? Ju personalisht, plas. Nuk mund të them që e ndjeva ku di unë shumë për para në atë kohë, kur ndodhi. Do më thënë, kur ra muri po, Berlinit... E ndjenit që dhe Shqipëria do t'ishtë në rrath? Pikërisht atë ditë jo, po do më thënë ato po, ditë... Po e kuptuat që... Ku morë veshti tani, kjo, sepse ikën të gjitha, iku Bashkimi Sovjetik, ikën të tëra vendet e Europës Lindore, Medi dominoi e fundit. Edhe filloi edhe në propagandën e botës jashtme të flitet për dominon e fundit. Kështu pra, që ishte qartë që këtu diçka do ndodhte. A mendoni që dëndo. Në atë kohë kishit ende mundësi që të bënit ndryshime të shpejta? Synimi im në atë kohë pikërisht ky ishte. Me bë ndryshime. Disa ndryshime, por ta them kështu hapur. Pra. Koncepti im në atë kohë ishte që ndryshimet të bëheshin duke ruajtur socializmin, do më duke ruajtur sistemin socialist. Sot e kuptoni që kjo ishte një ide e gabuar? Ishte e pamundur, jo sot, po dhe unë e kam thënë dhe më vonë, bile. Kupton? E më vonë, kur unë vendosa, kupton, që të pranoj të bëhesha president i parë pluralist, e vendosa pikrisht jo se mbroj socializmi, por tani unë në atë kohë vendosa të bëhem që të mbroj qarë mund të mbrojsh e kupton nga vendi që të mos ndodhin 4 ura, mos ndodhë gjatë derdhja. Çka ndodhur në dy korrik 1990-s? A keni dhe një urdhër për hapjen ambasadës ose për heqjen e gardit mbrojtës? Jo, në asnjë mënyrë. Nuk ka qenë. Në dy korrik ajo ka qenë një gjë spontane në dukje, por me siguri ka pas dorë nga prapa. Po dorët mbrapa nuk janë nga pushteti jon, duhet të qenë kupton nga të tjerë. Jo, në ambasadat e huaja, nga një nxitje që bëheshin atë. Shiko. Pse e frenuat atëre largimin e emigrantëve? Mund t'i kishit lejuar që të largoheshin më shpejt?
cilët e largoheshin? Ata që i kishin hyrë në për ambasada. Po ata, shiko, unë mendoj që neve bëm jashtë zakonisht mirë atë kohë. Sepse neve nuk i lam të ikin, kupton, si njerës pa nane pa babë. Po përkundrazi, i lam të ikin me pasaporta, si qytetarë të një vendi. Kupton, ne këte kërkonim. Që ambasadët e ujet në jepnin emrat, të jepnin pasaportat, të ikin me pasaportat. Ky ishtë problemi. Ata donin që neve të mos i linim të ikin, donin që neve ambasadët në Tiranë të linin si varë, i hapur, që të vinin për ditë njerës për të hyrat e brenda, dhe të bëhesh e kupton, këtë unë një situatë e rëndë, si që u bëne për vendet e tjera, atë për shemë u këte e përdorën edhe Gjerman Lindorët në duket. Zotë Elia, në periudën midis dy korrikut, largimit Kadares, disa plenjumeve për demokratizim në vendit dhe shpallës pluralizmit dhjetorët në ndjetës, a këshit vendosur ju, pra në këtë periud, parë se të fillon dhe protesta e studentëve që ta shpallën pluralizmin politikë? Jo, deri në atë kohë, akoma nuk e kishim vendosur. Unë, personalisht. Po, flasë për ju. Kur kam mbledhur ato intelektualet, ka qenë gushti 1990-ës, dhe e shtrova pyetjen direkt, naturisht unë kërkoje mendim nga ata, por doja dhe mbështetje. Dhe nuk ju, askush nuk ju mbështetje? Ja. Asë do të Berisha? I pari Berisha nuk më shteti. Bilim, Berisha argumentoj që s'duhet. Tha që populli jonë, tha, nuk ka kulturë, s'ka kulturën politike. Prandaj, tha, ne duhet të zhvilloj mendimin, atë thuaj, pluralizmin e mendimit, jo pluralizmin politik, jo partit. Është një frazë e famshme që është cituar dhe nga ju librin tuaj, që Berisha ka thënë never say never për pluralizmin. Kur mos thuaj kur? Kështu e tha. Kështu e tha e, unë anglisht nuk dija në atë kohë, asë tani s'di, kupton. Po këtë frazë e maj mend mirë. Tani, ky ishte argumenti që dha Berisha. Dhe për të theluar idenë e ti se duhet pluralizmi mendimit, Berisha propozoi që zëri i popullit mos jetë organ i komitetit qendror të partisë, por të jetë i partisë. Do më thënë që njerëzit shkryjnë lirisht e tjere tjere. Kjo ishte pikpam e ti. Ndërsa, Kadareja nuk foli fare. Atere, unë detyrova dhe i thashë, po ti Ismail. Sepse unë mardhanit me Ismailin kam patur shumë të ngushtë, shumë miqësore, shumë shoqërore. Dhe pa shumë ceremoni i thashë, ti, qa me ndonë? Edhe ai mu përgjigjë duke shumë me të qeshur, kështu tha. Unë tha, s'di fare nga këto punë juridike kështu. Edhe unë i bëra i batu tjetë, në që se ka këtu, të është një rikë i dijeti. U të më prandej, thuaj që mendim ke. Me gjithë të nuk u prononcua. Ka qenë hidhur, ose ka qenë i hidhur largimi Kadares për ju? Të them të drejtën, e konsiderova të hidhur në kuptimin më të për një pabesi. Pabesi sepse unë me Kadaren gjithmonë kam patur marrëdhënie shumë të mira. Ai me mua ka qenë, domethënë, zyrën time e kishte të hapur kurdo herë. Fliste me mua pa teklif fare, kupton? Ka pasur një shkëmbim letrash të ashpër midis jush. Po mirë, të ashpër ishte fundi. Po para se të vinte fundi, kupton, ai erdhi më ka ardhur në zyrën time. Edhe më ka folë për gjitha këto gjerat, kupton, qarë me ndonë të e si duhet bërë kjo, si duhet bërë kjo, e tjere tjere. Do me thënë, ishte shumë me mua, shumë më shumë i hapur, kupton. Kur ika unë në Komet e Bashkura, doli në aeroportin për Tholli. Do thusht i doli, ishte nën presidenti... Frontit. Mirë, dakord. Doli. Dhe për e të parin drejtu si lartë komunistë për shkonte në Amerikë, nuk është një gjarë e vogël. Pa, pra, bukur, edhe doli. Kur erdhe unë mas 5 ditësh, se mos ne e jafë, 5 ditë, erdhe, nuk ishte Kadareja këtu, ishte ikur. Merdi keqë, në kuptimin njerëzor, jo këshu. Ju deklaruat që
po mendoni të krijonit një lloj hapje, por nuk kishit vendosur shpallin e pluralizmit politik. Atëherë ishte lëvizja e studentëve që ju imponoi këtë. Unë do të thoja, kupton, që ajo u bë një shkëndijë në atë kohë. Kupton, padyshim lëvizja e studentëve u bë një shkëndijë që duheshë bër diçka më tej, sepse nuk kalonte më. A keni menduar në një moment që unë këtë gjë tam poshtnit me dhunë lëvizjen e studentëve? Jo. Asnjëherë s'm ka shkuar në mendje kjo. Absolutisht jo. Po aktet e dhunës ju ushtruan datën 8 dhe 9 dhjetor, që janë spontane, që janë të urdhëruara nga policia apo direkt në urdhrin tuaj. Për sa më përket mua, në mënyrë kategorike, jo. E them kështu në mënyrën absolute. Askujt, me askënd, nuk kam bisedu për këtë çështje dhe nuk kam dhënë urdhër. Sepse do ishte një absurditet nga unë. Unë i takova studentët natën e 8 dhjetorit. Natën e duket sa ishte ajo. 8 dhjetor. 9 8 për 9, 9. Po. Këtu në korpusin qendror të universitetit. Edhe dhe dakord me ta, kupton, që të nesër më vet atje. Ata do veni në mësim, kështu ram dakord. Unë do veja tek ata për të folur, bile, ju thash mlidhni tër studentët në sallë dhe jashtë sallë dhe bisedojmë çfarë keni halle. Unë që aty veç, po ta them kupton, i bëra i pyetje. I thash, po juve këto tërë këto muhabete kështu, që si bënë në organizatën e rinis? Ata më përgjigjen, se duham atë organizatë ne. Kupton, unë nga kjo me erën zore konkluzionin, që kjo si ishtë problemi, sepse problemi që ishtruan ata, ishtë gjoja, kupton, duke ekonomik pa me të parë, por nga ajo që më përgjigjen, unë zore konkluzionin, kjo se është kjo problem, është tjetër gjë, është problem politik, kupton. Do më thënë ishte tamam problemi i krijimit të një partije tjetër. Shqip. Jo, kishit marrë informacionin që ndërkohë kjo lëvizje kishe pasur mbështetje dhe solidaritet të madh nga qytetarët e Tiranës. Alas kishë filluar. Dhe nga intelektualet. Jo, flas të nesër. Akti i parë. Pastaj të nesër u morë vesh se erdhën nga edhe punëtorët të tjerë që shkuan aty. Pra u kuptua që ishte fillimi u kuptua që ishte fillimi i një lëvizje tjetër. Pra, që aty lindi edhe mendimi i pluralizmit. Ka qenë ndihmshëm për ju firmosja e pluralizmit në Shqipëri në bazë një sistemi gati 50 vjeçar ose të paktën 46 vjeçar komunist monopartiak. Shiko, nuk ka dyshim që nuk ishte një kënaqësi, një gëzim. E kupton? Sepse unë çfarë do që mund të them, e kupton? Ajo ishte një disfat për ne. Kupton? Por ishte në harmoni me dëshirën e pjesës më të madhe të popullit. Pamërsisht, unë flasë kupton që në qoftë se do të thoja kupton në jetën time qëfar shënon ajo, shënon një disfat, kupton. Unë kam luftu për socializmin, unë kam luftuar kupton për një shoqëri pa klasa, për një shoqëri komuniste, e kupton. Edhe do bëtë dëshmitar ose protagonisti dështimit sa jëndre. Protagonisti një dështimit sa jëndre, pra ishë një dështim, edhe nuk mund të them unë kupton që kjo ishte një knajsi, qa knajsi. Kundër një dështim, por një dështim i pranuar me ndërgjegje, sepse s'kishë rrugë tjetër, një, dhe e dyta, i pranuar bile i iniciuar që të mos kishte gjakderdhje. Ka pasur rrezik gjakderdhje në këto momente? Kishte rrezik, kishte shumë rrezik. Jeni i bindur për këtë? Jam shumë i bindur, sepse asgjë s'ndodhi, presidenti Berisha vetëm dorëheqjen dha 2000 veta u vran. Dha dorëheqjen me 2000 veta të vrarë. E flisni për 97-ën. 97-ën. Po. Kurse un dhash dorëheqjen 2 veta u vran. Prandaj kishte mundësi të vriteshin jo 2000, po edhe më tepër. Ti e mban mend ku filloi lëvizja vullnetare të Enverit? Po. Domethënë ajo çka kërkoheshin atje? Sigurisht që një pjesë e popullsisë nuk ishte dakord. Pra në atë kohë, thash, kjo ishte një disfat. Ndërkohë ju psuat dhe një disfat të dytë, që ishte mos zgjedhja deputet në një nga zonat qendrore të Tiranës. Po. Si e lexuat këtë? Unë nuk më ashtu fort. Pse vendoset atëherë të kandidonit? Kishit qenë përfaqësuesi MNZ i regjimit vjetër,
që të qeni njëri që qenë moshën, si që thatë ju, gati 15-16 vjeçare, kështë filluar të militonte në partin ose në grupimet komuniste, simpatizant, ishte rritur me këtë ëndër, kështë krijuar një regjim, dhe Befas u bë dhe përfaqësuesi i parë një sistemi të ri, dhe të ndryshëm. Pse pranua ta bëni këtë? Pikrisht këtë është, në qoftë se ta thash pak përpara, në qoftë se më parë, mua më udhëhiqnin ideologjia ime, lufta për socializmin, kupton, tashmë më udhëhiqi diçka tjetër. Që ishte? Që ishte mbrojtja e vendit tim, e popullit tim e rinis, që të mos vriteshe, të mos shkaktoheshe këtu në asnjë mënyrë, kupton, vllavrasja. Kjo do të ishte një vllavrasje jashtëzakonisht e rëndë për popullin tonë. A e dinit që ky ishte një mandat i cunguar, që ju nuk do ta çoni deri në fund mandatin e presidentit? Unë atë isha krejt i ndërgjegjshëm. Sidomos ke parasysh kur u bën zgjedhjet e dyta, u bën zgjedhjet e dyta dhe fitoi Partia Demokratike. Në bazë të ligjit unë mund të qëndroja. Po. Po unë dhash dorëheqje. Bile ju gazetarët shkruani tash është shembulli i parë i dorëheqjes tani. Dhanano, a? Jo. Kam pëdhanë unë shefu. Folëm për dorëheqjen nga partia, jo, dorëheqjen nga... Jo, u dhash edhe si president hoqja, kupton, atë kohë. Pse? Sepse ishte, unë kisha një arsye të fortë, a jepja. Partia Demokratike fitoi qeverin, Partia Demokratike fitoi parlamentin. Unë, president, në bazë ligjit, duhet të miratoja çdo vendim të parlamentit. Kështu? Atëherë, çdo vendim që bënte parlamenti do vija edhe unë firmën. Unë do bësha kukull e parlamentit. Nuk shkonte me atë tërë jetën time, kupton, prandaj edhe dash dorëçi. Dua t'ju bëj 2-3 pyetje të fundit, po që lidhen me angazhimet tuaja të mbarë. Një njeri i cili ka pasur angazhimet më të rëndësishme në vend, që ka qenë një nga politikanët më të rëndësishëm në Shqipëri, keni qenë ministër, keni qenë presidenti i vendit, keni qenë absolutisht një nga vendimarrësit kryesor të Shqipërisë, ndër kryesorët dhe më kryesori në 5 vite, nga viti ose në 7 vite. Duhet të pyes si rrjedh jeta e një politikani të tillë aktiv, që ka hyrë në politikë në moshën 17 vjeçare dhe ka dalë prej saj mas 50 vjetësh, moshën 67 vjeçare, tashmë në pension si një njeri i thjeshtë. Pra i zhveshur nga i pushtet që t'jep politika, që t'jep qenia një drejtues. E keni vuajtur këtë? Jo, vuajtur jo. Po si e keni përjetuar? Për kundërzin. Do të thoja, kupton, që e para, unë vazhdoj. Kupton, atë rrugë që kam patur. Çto më thënë? Në kuptimin. Vazhdoj të merrem me politikë. Por jo aktive, dhe? Jo aktive, pa dyshim. Por ushqimi im i përditshëm është politika. Unë ndjek ngjarjet politike, brenda vendit, jashtë vendit, ku thonë lexoj, natyrisht jo vetëm politik, lexoj edhe jashtë politike, por lexoj libra politik kryesisht. Pra, duhet të them që për mua largimi nga veprimtaria aktive, kupton, e konsideroj një gjë krejt naturale, kupton, por nuk hoqa dorë që të vete tani të peshkoj. A keni në i lojnë ndikimi indirekt në politikën aktuale? Nuk besoj. Nuk, do më thënë, flas në qoftë se ke fjallun që unë të ndikoj të në kush konkretisht, jo. Që su s'kam kontakte me këta... Me pjesën politike. Me pjesën politike, në kuptimin zyrtar të fjallës. Su më për të takuar takoj. Po. Shumë njerëz mund të takoj, edhe midis tyre edhe politikan të takoj. Edhe nuk besoj që të ndikoj, kupton, bita, s'ka që të ndikoj. Zotë Alia, cilat mendoni se ka qenë, ose cila mendoni se ka qenë arritja më e madhe i karrierës suaj politike? Nga kufit e 80 vjetorit ju keni mundësi të shihni gjithë karrierën tuaj. Po, tashi, do të thoja një herë para arritje, jo personale, po e të gjithë ne luftëtarëve kundër fashizmit, është qlirimi i vendit tonë nga fashizmi. Kjo ishte fitorja e madhe. Letë marim pjesën personale, atë që ju qënë personale arritjen e madhe. E kuptoj, por
Ne pleqt kemi qef, edhe veteranët kemi qef të themi këte. Po. Se është vërtet një gjë kolosale, një fitore e madhe e popullit tonë. Nga ana personale, do me unë thash përshkrova në jetën time, kam bërë shumë gjëra. Kam patur fatin e madh, ku dhënë një herë të jem edhe ministrë arsimi. Ministrë arsimi. Dhe gjatë asaj periude, është bërë Universiteti Shtetëror i Tiranës. Nuk e di pse më vjen mirë ta them, që themelimi i universitetit është bërë pikërisht në atë kohë. Është firmosur prej jush? Është firmosur nga unë. Do më them është çështja e shkollës, çështja e arsimit ka qenë gjithmonë. Zoti Nano bëri 7 universitete për një ditë. Para Zoti Nano bëri 7 universitete për një ditë para një muaji. Po, ashtu si Zoti Berisha anulloi 3 universitete për një ditë. Këto janë gjëra që bëjnë vaki. Njeri i bën, tjetri anullon. Unë një kam bërë. Një, edhe besoj që është bërë mirë, edhe është bërë bukur. Atë ke marrë urdhë ti, edhe besoj kupton që nuk je zgënjur nga ajo. Kështu që unë mendoj që ajo është një fitore e madhe, jo jemi personale gjithmonë, po desha e quaj dhe për vetë time një ndjej një kënaqësi të madhe. Po vujtja më e madhe që ju ka sjell karriera? Vujtja më e madhe që më ka sjell karriera, kupton, ka qenë, nuk ka dyshim, kupton, kjo fundi. Kjo fundi, duhet të them, kjo përmbysja që ndodhi. Kupton, ato muaj, se s'ka qenë një ditë, ato muaj kanë qenë muaj plot të dhimje, plot vuajtje. Ka qenë një vuajtje më e madhe se ajo që ju solli burgu? Ja, se shë. Vuajtje, shiko, vuajtje e burgu të, është te për personale, një gjefare e vockël. Kurse ato kohë ishin... Unë në 55, në 85, në 86-ën humba dhe bashkëshortën time, që ka qenë një humbje madhe, personale, për mua. Edhe ishte pikrish në atë kohë, në atë periodë, kur unë po merë jam i vete... Një përgjësi të madhe. Një përgjësi të madhe. Dhe pa dyshim e kam ndjerë dhe e kam ndjerë tepër atë humbje, kupton. Por fill pas asaj erdhën këto ngjarje që po themi, kupton, të 90-s që qenë dhimbje të mëdha. A po shkroni kujtime? Unë shkruaj për të shkruar. Sigurisht shkruaj kujtime. Të sinqerta? Po, përpiqem të jemi sinqert. Unë besoj që edhe në këte intervist tani me ty u tregova i sinqert. Ndoshta njerëzit presin me sinqeritet më të madh. Në që kuptim, nuk e di, kuptim. Unë flasë atë që ndjejë, atë që si të që gjykojë, sepse situatat për mua duhen parë në kompleksitetin e tyre. Shpesh herë analistët, dhe ti e analistë, po analistët e sotëshëm është ndryshe. Analistët, kur hedhin një switchik më largë, duhet të njohin mirë historinë. Historinë me të gjitha, me gjithë kompleksitetin e vetë, me gjithë ngjarjet. Ku do neve, si thua, si marksistë, kemi thënë dhe themi gjithë një. U bët marksistë pa e njohë Marksin, të atë. Mirë, ashtu është, njohë ma vonë, njohë mirë. Po, kemi thënë gjithë monë, kupton që faktori i brendshëm është faktori vendimtar. Po. Dhe kështu është vërtet. Po për neve, për Shqipërinë. Që është një vend i vogël. Që është një vend i vogël, faktori jashtëm ka luajtur një rol jashtëzakonshëm, që ka determinuar edhe shumë veprimet e brendshme. Edhe shumë qëndrime që ne tani na duken çuditshme. Egra bile etj. Kupton? Edhe sot, edhe sot faktori jashtëm lot shumë rol në Shqipërinë.
t'ju bëj një pyetje që më lindi nga kjo përgjigje dashë fundit. Ju thoni që kur analizohet e shkuara, duhen pasur parasysh shumë faktor. Ato të jashtëm, shumë situata, historia nuk mund të jetë ashtu siç do por ashtu siç ka qenë. Kur ju kërkoni këtë lloj objektiviteti dhe mirë kuptimi të historisë lidhje me epokën që ju keni qenë pjesëtar, keni drejtuar, keni qenë protagonist. A mendoni që në të njëjtën mënyrë historia ose njerëzit ose historianët, analistët duhet të analizojnë dhe epokat para jush, siç ka qenë ajo mbretërisë e viteve të para që gjatë regjimit tuaj ishin atë mur. Të kuptova. Ashtu duhet. Dhe në qoftë se do ta shikoja me sy autokritik, po them, kupton, mundet që neve i kemi rënë më shkurt, edhe kemi parë çik jo shumë në kompleksitetin e vet, kupton, të kaluarën. Është vërtet. Kupton, domethënë edhe e kaluar historike e vendit ton, ka patur dhe ajo, kupton, anë pozitive të vetat. Ulje ngritje dhe saj. Në periudhe të ndryshme, kupton. Po, pa dyshim, ulje edhe ngritje, kupton, ka patur. Nuk ka qenë. Dhe e vërteta, ose ajo që është në interes, është që të shikoj tamam në realitetin objektiv. Jo me shumë anësi, kupton. Në apartamentin e tij të vogël në një kënd të qetë të Tiranës, qyteti që ai e ka njohur që kur ishte me thjesht 30.000 banorë, Ramizalia ka ndërtuar një ritëm krejtësisht të tij. Jeta është më e thjeshtë tashmë. Kujtimi i viteve të burgut, i gjyqit, i ballafaqimit të ashpër politik ka marrë fund. Shqipëria është diçka tjetër dhe më shumë se sa protagonistëve i takon historisë të përcaktojë vendin e gjithkujt. Por kjo duket se nuk e shqetëson më aq shumë njeriu që për vite me radhë kishte në dorë fatin e Shqipërisë. A ka qenë i drejtë me të? Vështirë që kësaj pyetje të përgjigjet mirë ai vetë. Jo pak e thjeshtë do të jetë kjo edhe për ata që do të studiojnë historinë më pak se 100 vjeçare të shtetit shqiptar, të një shteti në të cilin ai ka qenë protagonist, herë në periferi e herë në qendër e në majë, përthuajse 48 vjet. Me një angazhim të admirueshëm rendit shënimet, kujtimet, versionin e tij të ngjarjeve. Dita është tashmë më e thjeshtë, por jo më e lirë. Familja prej 5 vetësh që e ngriti në jetën e tij tashmë nuk është më e gjitha bashkë. Gruaja, Semira Misi, vajza e gjutarit të madh Aleksander Xhuvani, është larguar nga kjo jetë 20 vjet më parë, pikërisht në kohën që ai po ngjitej në kreun e shtetit në Shqipëri. Fëmijët, dy vajzat Zana e Besa dhe djali Beni, kanë ngritur familjet e tyre. Vajza e madhe Zana jeton në Shqipëri, ndërsa dy të tjerët jashtë saj. Ai e ndjen mungesën e tyre dhe beson se angazhimet e mëdha nuk i kanë lënë aq kohë sa duhej për familjen. Por në jetë kështu është. Dhe njeriu nuk mund ta sjell më mbrapsht atë. Ndaj në kufitë 81 viteve, ai duhet ta shohë me po kaq realizëm jetën e tij. Kalon shumë kohë në atë që mund të quhet studioja e punës. Sheh rregullisht lajmet, sidomos ato nga bota, ndjek debatet politike dhe padyshim që ka një qëndrim dhe mendim të tij ndaj politikës në vend. Shkruan shpesh artikuj dhe është pjesë aktive e shtypit politik. Prej kohësh ka nisur sistemimin e kujtimeve, por asnjëherë nuk thot se deri ku kanë shkuar me to. Të lexoj dhe të shkruaj kanë qenë dy profesionet jetike të tij dhe sot ai nuk jeton më dot pa to. Del pothuajse çdo ditë jashtë dhe shëtitjet buzliqenit zën një kohë të konsiderueshme të pasditëve të tij. Me të gjitha kur klima është e ngrohtë dhe moti i mirë. E përshëndesin shumë vetë dhe padyshim, ai e kupton se tani emri i tij bën më pak përshtypje në mendjen dhe kujtimet e atyre që e kanë dashur dhe që e kanë urryer, atyre që kanë përfituar dhe atyre që kanë vuajtur nga regjimi të cilin ai e ndihmoi të vinte në pushtet dhe që e drejtoi në fund të viteve 80. Jeta e tij është e thjeshtë, midis ekranit të televizionit dhe atij të kompjuterit, mes bibliotekës dhe shëtitjeve në natyrë. E i flet pak për të shkuarën, dhe rallë jashtë versionit që ka deklaruar gjithnjë. A i e di që të gjithë e shohen si një pjesë të historisë komplekse të diktaturës me gjithë dhimbjen e saj. Por a i beson diçka tjetër. I ullur për ballë vetes, a i nuk ka se si të mos besoj se shumë herë jetë e njeriut është fryti rastësis. Dhe ati vetë, rasti i trukiti një pushim të ndërmjetëm midis orëve të mësimit në gjimnazë, kur ende 17 vjeçar, e njoftuan se duhet të nisej si ilegal në Berat, se po nisej drejt fatit apo fatalitetit të tij të ardhshëm 50 vjeçar, dhe pas një dyshim,
se po nisej drejt historisë tragjike të Shqipërisë.